shoqet preferuar. Si u ban nuk i di shkaqet, në shokun jam dashuruar. Si t'ja them, si t'ja them e kam problem. Kjo dilem, më rëmben, por do t'ja them. I raf të pika, ta mi jam i ty dakika. Buzët ta mi ty dakika. Unë të du të raf të pika. E t'i shko me tjera qika. Ta mi jam i ty dakika. Lëtë ta mi ty dakika. Unë të du të raf të pika. Zume po me tjera qika. Shuri nuk po e gjen. O sa afër, afër vetes, më ka mua e nuk e vre. Si t'ja them, si t'ja them e kam problem. Kjo dilem, më rëmben, por do t'ja them. I raf të pika, ta mi jam i ty dakika. Buzët ta mi dy dakika. Unë të du të rap të pika. E t'i shko me tjera qika. Ta mi jam i ty dakika. Lëtë ta mi ty dakika. Unë të du të rap të pika. Zume po me tjera qika. Mirë mëngjesi ja ku rikatuam. Rikatuam për sëri. Nuk e ti pa e kisha mundjen të kënga sështë. E kisha mundjen të kënga ishë të thosha. Besi qështë e kjo kënga ishë doje. Filluam sot një javë të re. Do të kemi shumë surpriza. Kemi dy festa këtë javë. Kemi javën e fundit fare, javën e fundit. Po, në këtë javë kemi dy festa në fakt, sepse kemi Krishtlindjet, por kemi edhe festën e stafit të Ora Newsit, ëh. Me zi pa presë. Po këtë ditën time, ditën tënde, ditën e Enit. Këtë kemi korrik. Po. Tash për këtë javë kemi dy festa, se dhe javën tjetër pastaj do shkojmë se çfarë festash ke. Çfarë festash kemi? Nuk ta tregoj, një është kemi nishin e di. Po, një është vit i ri, po pastaj është edhe një tjetër që nuk ta them. Nuk ma thua. Ja, e nën kuptojon. Po nëse gjithsesi. E nën kuptoj vet. Mirëmëngjes nga ana ime, shpresoj të keni nisur një ditë mbar për gjithë ata që janë zgjuar. Është ora 6 herët e mëngjesit dhe shpresojmë që vërtet të jenë ato ditët e bukura të festave, pasi kam përshtypjen se edhe me marrjen e pushimeve për një pjesë të madhe, domethënë për një pjesë të madhe që është 10% e popullsisë. Kurse pjesa tjetër domun do duhet punoj gjithë kohës deri me 31. Po ata që kanë marrë pushimin për shkollën më së shumti, ata që duhet punojnë në një. Edhe pse universitetet kanë përshtypjen një pjesë punojnë edhe sot, bëjnë mësim edhe sot edhe nesër deri para Krishtlindjeve, domethënë, po një pjesë tjetër edhe i kanë marrë pushimet. Do të thotë që sa më shumë trafik ka, më shumë emigrant po vijnë për festa, nami po bëhet gjithandaj rrugë trafiku plot. Të ikon mendja, festat me çmimet e kripura si gjithmonë, kështu që jemi në atë javën e fundit, javën ku po themi shpenzohen të gjitha paratë që ke menduar të shpenzosh deri jo, në fund vit. Jo, edhe s'ke menduar se të merr festa të përdore, të thotë dua këtë, s'ke çfarë të bën, s'ke çfarë bën. Pastaj edhe i blen, po. Edhe kështu situata, domethënë harxhoni ca para, bëni gati të shkundeni. Si të para pak ditësh krijojnë edhe stres festat. Atë se kisha shumë të besoja shumë, por në kin, një çun me të dashurën vet, pas 5 orë shopping që po bënte me të dashur për festat e fund vitit në një qendër tregtare, u stresua kaq shumë sa shumë hot nga kati 8 ndërtesë, sa dha humbi jetën fatalisht. Ka thënë se dua këtë jetë. Po, më ka shumë, kush e di sa lekë harxhuar i shkreti sa kemi. Ose s'ka pas mundësi, ose mund ta ken hedhur, edhe mund të jetë kështu në një alibi koti kjo. Se tash si u hidh ka ishte bëre kaq orë shopping edhe hidhesh. Shopping është gjë e veçantë. Mundi është gjë e madhe. Po të rish pas një femre që të bësh shopping ti kontruri. Ata unë sërri do të pasë në king, hajtë mëse, e ke prasë që ato thonë, let's desi zbët nahem për një, aty zbët nahem për shumë. Gjithës e si, ora është e atilë që neve presim ato mirë mëgjeset e para, 04-234-7577, të shumë se kë kemi zgjuar, këtë mëgjes të sotëm, për të shfar arsye jeni zgjuar, mbi gjitha, nëse keni ndonjë arsye, për te punës edhe ndoshta sepse zgjoni ashtu kot për të mbushur uja, ku e diun për bërni vezat. Sa më kishte munguar. Për bërni sallama, në pitë nipërve, mbesave, ku diun të bëni petlla. Kështu që
Të presim pak mirëmëngjeset e para. Në fakt unë nuk e di sa shumë njerëz do janë zgjuar sot, sepse nuk e di po edhe sot e ndjej vetë nga ishte që të gjithë pothuajse nga familja ime kanë marrë pushimet, atë ishin pushim, unë ndisha kështu lodhur, po pse duhet të shkoj unë në punë, po pse shkohet, nuk më shkohet edhe ky gjumi të vjen shumë i mirë, sidomos kur është atë ftohtë. Tani tavolina në platformë është për fjetur. Edhe mua mund ta bësh edhe emisionin zgjuar kështu duke nështrirë me mikrofonin. Okej, mirë, 04 234 757, shohim sikush do na vi si herët në mëngjes. Të dëgjojmë zërin këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Express, ndërkohë që siç është ditë e hënë faktikisht dhe titujt e gazetave nuk janë të shumta. Gjithsesi ne kemi rubrikat e përditshme, të cilat në këtë pjesë të parë ju informojnë mbi kursin e këmbimit, motin, parashikimin e fatit, lajmin e një viti më parë, por edhe recetën e gatimit për ditën e sotme. Kështu që keni mundësi që të merrni disa informacione të tjera, të cilat duhen në jetën e përditshme. Gjithsesi, për të qenë të informuar. Shkruajmë telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes keqë nana. Mirëmëngjes nona. Data ishte 382 ditë kemi krishtlindje. Lusi ne. Ju jetë gëzuar o Zot. Faleminderit. Edhe juve. Faleminderit edhe juve. Nona, pse zgjohesh kaq herët? Nona, çem pes. Po pse? Po ne 60 vjeçarët 5 orë gjum, 6 orë gjum duam. E kuptoj, domethënë çështje që mbush ato orët e gjumit dhe zgjohesh vet. Zgjohem vet. Automatikisht, interesante kjo punë. Ke bërë ndonjë plan për sot si do ta kalosh ditën? Po në shtëpi mi nën do majt një përmbesa me u kna ata. Aha. U ke bler dhurata? Po po. Ja, dhe ta shi, ja, për sot. Mos dil, të sugjeroj mos të dalësh se dje më këputë në mes të muaj, shë kështu. Ja. Dhe ta shi s'kam dalë, me thonë realisht, s'kot me gjinjë të shi. Unë kam shtatë, kutja pyshe, kutja ndrejnë. Shë që si blej mas njohë dhe janë gjithë shumë mirë. Të kisha një pension, për shumë, pa, koma se kam a pensionin. Të kisha një pension dhe dhe i këzoshën një gjithë vogël. E, shë që... Kur thoni ju që të shovim kushë të quar, arojen e re, juve... Ju presim kështu me goja të gjithë në. ju 60 vjeçarë to. Bësha ka, me si po presë bëjmë 60 vjeçë, kuptoj që të flenë në orën 12 dhe zionë në orën 5 pasile. Të përshëndes në nga, falemderit shumë, një ditë të mbarë shumë edhe javë të mbarë po ashtu. Se java e fundin e dhjetorit dhe a, duhet bërë pak thirrje, të bëjmë kujdes se këtë javë ndodhin aksidente, incidente, budalliqe pa fund. Sidomos ditë e fundit të dhjetorit, është shumë e çuditshme pse ndodhin vërtet të ketë shumë aksidente dhe të shtohet numri të vdekurve këto ditë të fundit. Shtohet numri i qarkullimit, në fakt kemi shumë makina në qarkullim edhe bëjmë edhe pak e neglizhojmë, nuk kemi shumë kujdes, shumë edhe dozë. Po janë ditë tërësi, nuk e di pse. Po jemi jo ditë tërësi. Tani kemi ngjitë në njerëz vetë një emër, po duhet qenë se ka më tej për qarkullim, duhet qenë se jemi. Mimi po sot është qarkullim. Po të ecin njerëzit me kujdes, normal që. Po, gjithsesi ideja është të kenë shumë kujdes. Të bëni shumë kujdes sepse sinqerisht ja bëhen rrugët kthehen në sidomos në këto kohë dhe për shkak të emigrantëve që kanë ardhur që shtojnë fluksin e makinave, jo se s'din të japin makinat. Po, domethënë ideja është shtohemi kaq shumë saqë nxehemi në rrugë, bëjmë manovra që s'duhet i bëjmë. Dhe përfundojmë me njerëz të vdekur të plagosur, kështu që përpara se të shkoni te kjo pjesa e spitaleve apo nën dhe mbi dhe si një dëshmor, më mirë mbani qetësinë. Mirëmëngjes telefonata. Përshëndetje. Përshëndetje. Me kë flasim? O ju popull shqiptar, gëzuar festat e fundvitit. Faleminderit, ju urojmë dhe ne juve. S'na that nga telefononi. Unë zemër të madhe nga Durrësi. Nga Durrësi prap. Bukur. Po po. Dy telefonata nga Durrësi. Ju jeni që jeni dy bon takoni dhe pini kafe bashk. Na shihni nga një televizor. Çesi, pse zgjuhesh herët? Do të kanë një arsye apo thjesht për punë? Që fund viti 2014 ati gjej sa më të lumtur, shumë punë. E sa më shumë para. Tjetë një test normale për gjithë shqiptarët. Të shpresojmë. Shumë faleminderit, zonjë. Faleminderit ditë mbarë. Mirë atëre, do të vazhdim të presim telefonata tjera? Ndërkohë që presim telefonatat, tregojmë pak se çfarë kemi sot, se do flasim për muzikë, veç se do flasim për muzikë në lidhjen tonë të parë direkte, në lidhjen e dytë direkte, sepse tuftori në studios po ta lë ty besi kështu, meqense kishe shumë për zemër. Në lidhjen e dytë direkte do flasim për disa punime që kanë bërë fëmijët me aftësi të veçanta. Do të jemi me zotin Xhik Domi, i cili është një mësues i tyre, i cili ka studiuar jashtë shtetit dhe ka arritur se si të mësoj fëmijët me aftësi të veçanta, që të krijojmë vetë gjëra, punime në balt ose qeramik. Po e mirë presim, punime bëllën. Në balt ose qeramik. Sa bërtit e no. Dhe kanë hapur një ekspozit. Ok, presim një dhe telefonat, mirëmëngjes. Alo, mirëdita. Mirëdita, nga telefononi.
Unë nga Fieri. Ah, po ne tham nga telefonoj, e dhe mirë mëngjes në nga anëton. Jo, po, ka përja të dëmë e dorë gjumë dhe nuk... Ah, nuk për nuk... Okay. Nuk e qertuar akoma, s'ke faj, ose faktikisht... Qa ore ke fjetur tjetin të le? Von. Von, po, nga ora 12. Edhe un kur fle nga ora 6 mbas ditës deri këtu 6 mbas ashtu duket se u ka ardhur, kam kaluar një dy ditë. Dëgjoj zgjohesh se ikën për punë apo thjesht kot? Jo, jo, kështu kot për qef. Kot për qef. Shumë mirë. Alo, vetëm një diçka kishte. Po, patjetër. Të gjithë burgazin. Po. I përshëndesim, ah, ka një amnisti ë? Unë se dija. Nuk e di. E ke marr vesh? Për burgazin. E ke marr vesh më? Ka amnisti. Gjithmonë në festat e fundvitit më duket. Ka 1000 veta që do të lirohen. Të përshëndesim. Mirë, mirë. Të mbarë, okay. Mirë u pafsh. Ka amnisti dhe unë sot pa shikoj në titull kryesor të gazetave që bëhet një amnisti për 1000 persona të që janë të dënuar, që vojnë dënimet, por që përfitojnë ata cilët kanë mbetur dhe pa kohë burg ose janë duke kryer dënime për vepra penale të lehta, favorizohen të miturit dhe gratë. Thot një titull në një nga gazetat. Kështu që gjithmonë për festat e fundvitit bëhet një amnisti e tillë. Edhe bëhet, s'bëhet. Është bërë pothuajse çdo. Edhe bëhet, s'bëhet. Gjithsesi, ose bëhet sepse duhet ta bëjnë se kanë ca raste për t'i bërë. Kështu që është një çudi e madhe që amnistia bëhet edhe për njerëz të veçantë. Për shkak të kujtohet vjet, amnistia ka pasur zakonisht shumë probleme. Për kategori që i prekte amnistia, nuk janë amnistuar fare. Më kupton? Kështu që kanë dalë njerëz që ku di unë. Sa janë në sa njerëz më thënë. Ja mirë pres. Sa njerëz, sa lopës po. Njëherë ka mirë. Alo, mirëmëngjes. Njëherë ka njerëz është prap. Mirëmëngjes. Ok, garën linja, presim telefonat tjetër, 04-234-7577. Do të kemë mundësi të presim pak më shumë telefonata sot, për shkak se është ditë hënë edhe si që thamë, gazeta janë pak më të pakta, edhe do të kemi mundësi të komunikojmë pak më shumë. Kështu që do të shikojmë se kush është zgjuar, nëse ka njerëz që kanë filluar të bëjnë ato punët e vitit 3, ose ka ndërmën të javë të bëjnë në i shopping, ato lyën shpinë, se ne i lëmë gjitha kështu zakonisht për festa. Bielinja, me siguri ka ndonjë problem atëherë. Okej. Në fakt unë nuk e kuptoj gjithmonë këtë punën që kanë shqiptarët që për festat e vitit të ri, duhet i lënë gjithë, i shkundin me perde, me të pastruar shtëpinë. Mm. Po pse e bën se i ke bër para një muaji për shembull? Ta lënë ashtu, më ashtu ta lënë. Jo, është ideja që duhet na gjetë gjithë të pastër të larë. Unë këtë nuk e kuptoj, më duket dalliku më i madh. Po më ashtu. Po pse bën edhe mami? Po thoshte në telefon i ke bër punë, do vi unë aty. Ka qenë teori këto, ke pasur është teori të xhaxhit. Ajo është një gjë që duhet bërë çdo ditë, nuk është e nevojshme që njeriu t'ia thuash nëse shpiash. Po pra, vetë për festa. Njëri duhet ta mbash shtëpinë një herë në muaj, bie fjalë duhet ta pastroj patjetër. Ne presim se mos na bie lirë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes o tri. Përshëndetje, mirë se erdha. Ju uroj një ditë të mbar. Faleminderit. Nga telefononi? Nga Berati. Nga Berati, o, mirëmëngjes. O, nuk po i flas. Ka qen pak ftohtë këtë ditë në Berat, më duket, ha? Po, po. Ftohtë goxha se shoj te moti që jeni me temperatura të ftohta. Dgjoj. Për çfarë zgjohesh sot mëngjes? Ke ndonjë punë? Kemi punë, se mere me gjatë gjatë në direktori. Ju ndjekim çdo mëngjes. Qa shisni? U përdo? I shisni apo i rrisni? I rrisim. I rrisim, mos a qef. Po. Kemi të pra... një qenjsh, të vim të marrë të një qenjsh për këtë në ri. Ju uroj të ri të mbarë, gjithë qitarëve. Faleminderit shumë, zotëri. Faleminderit edhe ne. Mos të të gjemë për këtë vitë ri aksidente. Inshallah, me mend në kokë. Ju uroj ditë të mbarë. Faleminderit shumë, ditë të mbarë. Përshëndetje për gjithë qytetin e Beratit. Si ana shkaloi? Thash, mund të marrim ndihmë. Po nuk e dëgjoj mirë, sa kujtoj se ishte për vitin e ri. Nuk e dëgjoj apo? Nuk e dëgjoj, jo. Po pse ti me lek do të mësh të çlidhë kishte? Po bështa kamor. Okej. Okay. Shkrim tek telefonat e tjera 04-234-7577. Edhe një herë po përdorim këtë hapësirën e parë, pjesën e parë, si çdo mëngjes tjetër, fundin e fundit për të thënë disa mëngjese të shkurtra, edhe tash më qenë se njerëzit kanë dëshirë të urojnë për sa i përket festave, le ta urojnë. Fundin e fundit duhet të ndikojmë pak të rrisim atmosferën, se kemi një atmosferë cop-copshe këtë vitë rritë. E, po, mëse s'kam një qip bazë muzikore, se unë s'kam bazë bas. Si e fjetur, jo, unë s'pët gjithë ta. Ha, po, tani, po. Po, ka, po, se të gjojë. Tani, edhe, unë po më sa të gjojë, nuk ndisha mirë kështë, gati po më këpo se gjumë. E, di qëfar këngë do në vendosi neve e një në këto momente? Hmm. Do në vendosi atë fejdin. Me gjendot do të më? Aha? Një sekund. Fa, ju, dë, e. Së më the për të duarin e studios.
Për të, sot do të kemi Ismail Ketën, që e bën lidhjen vet besoj të gjithë, është kampioni jon në kickbox i cili është në Gjermani, bashkë me vllajën e tij, të cilët gjatë këtij viti kanë marrë përsi për të bënë disa akte shumë të të bushme, të bamirësie për dy vajza të ndryshme, të cilat kanë qenë të smura, dhe në fakt rasti parë ka qenë ai i ambrës ku për ta është folur shumë, ata kanë luajtur ndeshje, dhe ne sot do të kemi Ismailin sepse sot në Hotel Tirana kanë përshtypjen do të mbahet në orën 11 një takim i veçantë për sa i përket mirënjohjes etj. Për Ismail Ketën, besoj edhe për vllajën e tij, po besoj se ai duhet të gjendet në Gjermani. Gjithashtu janë takuar në këtë kohë në ardhin e tyre në Shqipëri nga presidenti i Republikës Bujar Nishani, e kështu me radhë janë personalitete tashmë, po personalitete të cilët e përdorin famën e tyre për të bërë mirë. Trajnimin e tyre për të bërë mirë dhe për të ndihmuar familjen nevojë shqiptare. Kështu që do kemi Ismailin sot në studio pas orës 8 dhe do të kemi mundësi ndoshta të shkëmbejmë shumë telefonata nga ju me të, edhe neve patjetër do t'ju bëjmë shumë pyetje se fundi e fundit duhet të shikojmë pak atë përmbledhjen që do i bëjë vetë Ismaili këtij viti, duke qenë që kanë qenë të ngarkuar edhe në aspektin shoqëror apo social në rastet e bamirësisë. Mirëmëngjes. Hello, mirëmëngjes. Mirëmëngjes ju. Përshëndetje, mirëseherë zotëri. Yes. Gëzuar dhe një vit të mbar, uroj gjithë shqiptarët të krijojmë, inshallah krijohet shtet për zbatimin e ligjeve, krijohet shtet për këtë popull që ka 23 vjet në tranzicion, dhe i urojmë qeverisë së re të punojmë me mend në kokë dhe për të mirat e këtij populli si vendi. Je dakord për gjithë atë çfarë janë folur deri më tani nga qeveria, taksa progresive, etj. Me rall dediku? Shiko mua, ata janë të mençëm dhe me shkollë, nuk jesh punën se janë hunja ty. Jo, unë nuk e thash në këtë aspekt, absolutisht, po mendoj nga që po shoqë shumë njerëz kot e fundit, po pa ankohen shumë. Disa mund të preken, po disa mund edhe të kënaqen, sepse pakica është ajo që preket, shumica është që kënaqet, nëse shohu me atë syrin tim. E kuptova. Zotrin, nga na telefononi? Unë jam një fjerak. Nga fjerin. Gjithsesi, unë mendoj se nëse qeveritë më parashme kanë bërë gabime, populli do të paguaj, mos sot nesër. Në basë është mirë paguajnë sot, themon. A këpëton që mos sumi më ko? Jo, zotni, mund të themi që qeveria parashme punoj, bëri rrugë njërën e tjetërën, për duhet dini, fmit e tu duhet i lajnë ato. Di pra, për le për them, kështu që duhet dos, dos, dikush do t'i laj ato para, ne kemi shumë qartë situatën. Kaj po, duhet dishe i diqka, ato po. Bën me dy fishin e qmimeve, dhe kaj duhet kuptoni, pandaj kjo qeveri duhet t'u amari parat atyre dure qendre, që i hyn hasti populli, orë, zotni. Po jo. Tani, kështu thonë, të qikojmë, dhe kemi ko. Ata gjëgjët e më dhe një bëjtë posë. Ata gjëgjët, ama. Të përshëndes, ditë mbarë. Shpërinderit për telefonatë. Me shumë analizë politike ke filluar, që në më gjësë. Të përshëndesim, me pak më shtruar, me pak muzikë që Eno s'po ma transmiton, të anisë të shkete horoskovi më Eno, ti e di që ajo këngë më pëlqen shumë. Mirë, shkojmë te horoskopi atëherë dhe takohemi pas pak me atë këngën time. Shkojmë, sa më vdes për horoskopin. Can't live a day without you, baby. Oh no. If you're not here, I don't know what I'm living for. You stared right in my eyes and said it so slow. 'Cause you've been hurt real bad, not once but twice before. Më pëlqen kjo kënga. Të pëlqen? Të përshëndetëm. Të pëlqen? Shumë e bukur, shumë. Eno, të pëlqen? Të pëlqen ty? Në më pëlqe dhe më. Edhe më alë, më lajku. Më lajku, më lajku. Lajku është mirë. Do të bëmi gati të shkojmë tek gazetat vetëm për pak. Shkojmë gazetat, edhe. Mhm, edhe do të takohemi pas orës 7, pastaj me rubrikat tjera me të ftuarit tan, kështu që nisim pak ditën me informacion. I can sleep at night kur më filloj mendoj për ty, e kupton? Okej, okay, më e bërë si 500 euro më e bërë. Shkojmë tek gazetat të sigla dhe takojmë pas pak.
Do të shkojmë në leximin e shtypit të ditës në këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Express, gazeta e parë për ditën e sotme, gazeta Shqip, e cila sjell si krye artikull hetimet për taçin miliona euro transferuan jashtë vendit. Prokuroria heton aktivitetin e shumë kompanive që qarkullonin fiktivisht shuma maramonse. Qytetërimi evropian dhe sindroma e Aliut nga Ilir Yzeiri. Në brëndësi të kësaj gazete në faqen 9, Rama statusin na e dogjën ekstremistët e Evropës, kryeministri ja shpërson tonet ndaj opozitës u bashkua me fyrjet e euroskeptikëve. Të shkrimet të tjera artikuj, kur si bie do të gomarit i bie samarit nga Leonard Boduri në faqen 8. Miratuan leje ndërtimi mbi liqen, gati 4 akuza. Punojësit e bashkisë dërgohen në gjykat për shpërdorim detyrës në ngjarje ndodhur në Pogradec. Programi i arsimit gjimnazistët do të pajisen me tableta falas nga shkollat në faqen 6, vrapi drejt euros nga Monika Stafa në faqen 9. Deputetët Morizi në vënd të Oldashit, Mihaj tërhiqej në faqen nr. 5. Saga e pronës ZRPP dhe pronari ishin denoncuar për falsifikim. Gjykata urdhëron prokurorin të rihetoj i selin e PSD-s. Artizania, shqiptarët nuk shpenzojnë, nuk i vlerësojnë punimet me dorë. Kampionati flamurtari përparon drejt fashës pretendentëve në faqen 22. Të tjerë artikuj në pjesën ndryshe të gazetës Shqip, babagjyshi si t'ju themi fëmijëve se nuk ekziston në faqen 15. Martesa, para zotit apo për para ligjit në faqen 16 dhe një artikull tjetër, shpika rikthehet prezervativi femëror nga faqe 18 deri në faqen 19. Do të shkojmë tek të tjerat përditshme, është gazeta Shekulli, e cila sjell si krye artikull: Amnistia e vitit të ri, qeveria do të lirojë 1000 të dënuar. Përfitojnë të burgosurit, të cilëve u kanë mbetur edhe pa kohë burgu, se janë duke kryer dënime për vepra penale të lehta. Favorizohen të miturit dhe gratë. Ministria ka përgatitur draftin që do të miratohet nga qeveria, arsye kryesore e amnistisë mbi popullimi i qelive në faqen 11. Plerina Mullisi, studentja e artë e juridikut në faqen 23. Walter Gjoni si e takova Santa Clausin në Arktikun e Veriut. Përvojë pas zakont, një rrugtimi qatë dhe impresionues për në Rovanien, qyteti finlandez ku jeton babagjyshi i Krishtlindjeve. Statusi, kryeministri kemi refuzuar të pranojmë në heshtje fyret e papranueshme që ju bën Shqipërisë. Kabineti Rama, premtimet që mbajtëm për 100 ditë nga Suela Topi. Anile Kaleshi, dietologi, ushqimet që na duhen në një dimër si ky në faqen 16 dhe në faqen 17. Të akuzuarit, Ziko, drejtor urbanistik, Vesho, drejtor juridik, Mariani, sekretar teknik dhe Mato, specialist, pista mbi liçenin e Pogradecit në gjyqje 4 zyrtar. Opinion nga Ervin Sulko, nevoja e ndryshimit të sistemit të zgjedhor, letra e sotme, gara për kryqe dhe minare në Shkup. Koment, letërsia dhe kritika si propagandë, flet Benet Beci, Bregdeti i Jugut, 123 projekte për të bërë turistik. Big Bang, shkrimtari Gjovalin Delia, politika me art, artistiku me karar. Në shkrim të një tjetër e përdiqme është gazeta Mapo, e cila sjell si krye artikull për sot, amnistie e re në Burgje, dosja e Nazimes i shkon nishanit për falje. Ministria e Drejtësisë po përgatit draftin për amnistinë të dënuarve për krimet e lehta për shkak të mbipopullimit të burgjeve. Pritet të përfitojnë rreth 1000 të dënuar pas apelit të shkrimtarëve dhe artistëve. Burgjet bëjnë gati procedurat për faljen e Nazimevishës dhe ja kalojnë presidentit të nishani. Një tjetër krye artikull, majoranca harton raportin të shkarkohet Xhuka e ILDKP, grupi i hetimit i ngritur nga Komisioni i Ligjeve për të kontrolluar veprimtarinë e ILDKP-s, ka hartuar raportin ku propozon shkarkimin e kryeinspektores së pasurive, shkaqet për këtë vendim që nga mënyra e zgjedhjes së saj tek refuzimi i Xhukës për të përgjigjur pyetjeve të kuvendit në faqen në 4. Rama, partitë ekstremiste në Evropë ndikuan për statusin. Zbaret padia e prokurorisë kundër Xhelalmziut dhe varësit së tij. Si u shmang kompania fituese e tenderit të rrugës nga lidhja e kontratës, zvaritja administratorit për drejtorit juridik të bashkisë për të jafateve ligjore në kohën kur një kompani tjetër po kryente punime në rrugë. Raporti arsimi i lartë evropian do të financohet në bazë të efikasitetit. Aksiza e duhanit rritje për 4 vite rresht, ja sa shkojnë çmimet.
Koment nga Gjergjmeta, jam musliman shqiptar më shumë se katolik holandez. Në faqen 15, lehet e ndërtimit katë zyrtar të bashkisë së Pogradecit në Nakuz, kronik në faqen 9. Do të shkojmë dhe një titër artikull, afër larg 100 ditë dhe gjysmë të vërtetat e Ramës e Bashës nga Vladimir Karaj. Do shkojmë te një tjetër e përditshme, është Gazeta Standard, 100 ditët e para Basha Rama humbi përballë rinis, BE-s dhe kushtetuesës. Kreu i PD-s, qeveria e ka bërë shumë mirë këto 100 ditë propagandën dhe shohën mediatik në faqen e 3. Analiza e qeverisjes Rama arritëm objektivat tona e treguam me vepra. Në faqen 2, në këto 100 ditë kemi vendosur si duhet gurin e parë të themelit të mirë qeverisjes. Eurodeputetët zgjënjyese që Shqipërisë nuk ju dha statusi në faqen 5. Blerja e bonove, kthesa e Bankës Amerikane në të mirë të eurozonës, kulturë fiskale, taksat kombëtare e vendore, 8 vitet e taksës së sheshtë. Tiranë harrojnë pajisjen grosë ndezur, merr flak banesa. Me fustan të verdh e Dazari, kënga e 87-s, nostalgjia me Luan Zhegun në faqen 22. Dhunoi nënën adoptive, gjykata e Tiranës dënon vajzën me 6 muaj burg, lexoni më shumë në faqen 9. Ndërtesa ekonomiku, John Marka i kallëzon penalisht Tahirin, Didin dhe Dajtin. Gjergja Mziu paraqitet sot para gjykatës. Mallëngjehet në Tiranë Olen Cezari, Vjorina Ime e dëgjojnë edhe 1 milion njerëz në shesh në faqen 19. Ishpushtarakët ISSH publikon listën me 113 përfituesit e rinj të pensionit në faqen 23. Çfarë fshihet pas përsisë së lashtë? Suplementi në brendësitë të kësaj gazete, misteri i librave të kuq, për më shumë në gazetën Standard. Do të shkojmë te gazeta Dita, e cila sjell kryeartikullin e sotëm, a e njihte blushi këtë projekt të Oldashit, dëshmi të bashkëpunëtorëve të afër të deputetit që humbi jetën mbi një plan që Oldashi e quan disilindjen e politikës të ri në kuvënd me mbi 30 deputet. Përse Oldashi kishte përmendur skenarin grek dhe njerëzit e Ben Blushit që do i bashkoheshin kësaj nisme. Një poezi e quajtur Adeu është lakurishe, një poezi të përshkatuar që shakullon mes njerëzve të Oldashit pas vdekjes së tij. Përse ata e gjejnë veten te kjo opozitë dhe si interpretojnë pasigurinë për të ardhmen nëpërmjet saj? Përse një foto në Facebook e Mesila Dodës prodhoi shumë diskutime mes demokratëve për Gjergj Bojaxhiun, apo përgatitet grupi i miqve të Oldashit të grupohet rreth figurës së Gjergj Bojaxhiut? Cilat janë konfliktet e thella mes këtij të fundit e Luzim Bashës dhe ç'po ndodh me Astrid Patozin dhe Ilir Rusmailin. Afera me Barnat u shpenzuan 1 milion dollar për t'i brerë dhe rezultuan të skaduara në faqen 15. Hesapet që nuk dalin Bedri Islami për pasurinë e gardës Berishiane që nuk ka nevojë për kallauz. Në brëndësi paketa e fiskale, që kërkojnë fasonot, u përpoqja të jem njeri i përpiqu edhe ti nga Charlie Chaplin. Rubrika e monitorimeve, një këshillë e Berishës nga Pelliçeli dhe diçka mbi nolizmin e Edi Ramës. Shkrim të Gazeta Telegraf, e cila si krye artikull për ditën e sotme, si el drejtorët e rinj me diploma falso, skandali ka përfshirë një pjesë të emërimeve të drejtorëve të rinj, të sapo emëruarit janë të turur drejt sekretarive të universitetit, pasi vendi punës kërkon diplomën e shkollës së lartë, ja institucionet ku janë punësuar. Ilaçet e spitaleve të skaduara, ISKSH-ja ka përfunduar kontrollin në të gjitha spitalet e vendit. Në QSUT janë gjetur ilaçe skaduara në vlerën e 1 milion dollarëve, situata në qarqe dhe arrestimet që priten, duke filluar nga ish drejtoria Hana. Opinion, etikokracia, teoria dhe praktika e demokracisë nga Servet Pëllumbi, kur takohesh me Filip Çakullin nga Durrë Mustafaj. Defektet e qeverisë për shkencën në faqen 17 dhe monopolet e bankës së qendrore në faqen 6. Të tjerë artikuj përmenden sukseset harrohen premtimet, Rama, qeveria e majt përmbushi objektivat, Basha, Rama i dhe vendit 100 ditët më të zeza dhe Peleshi nuk di as emrin e ministres së kulturës. Sociale dhe aktualitet, emrat e 113 ushtarakve që përfitojnë pension, Abdullah Omuri, shtesa dhe përjashtimi nga taksat. Tirana fiton kupën në not, 100 sportistë në 10 klube, si dhe qindra sportdashës mbushën pishina dimrore në kryeqytet. Për më shumë në brëndësi të kësaj gazete. Administrata publike nga janari do shkurtohen edhe 1200 punonjës, ja ministri që do të kenë më shumë të larguar. Mashtrim elektoral, fermerët e qarkut të fierit, shkënjimi nga premtimi i Gramoz Ruçi se do të ulin 35% naftën. Lirimi të burgosurve mbi popullimin e burgjeve ka detyruar Ministrinë e Drejtësisë të përgatisë projekt ligjin për amnestinë.
Në shkrim të gazeta Integrimi, 100 ditë qeverisje, qeveria ballafaqohet publikisht me qytetarët. Kryeministri me ministrat e kabinetit raportuan reformat dhe arritjet në faqen 2, 3, 4 dhe 5. Dua të falenderoj kryetarin e kuvendit, pasi besoj që ajo që ka ndryshuar në kuvend si qasje ndaj parlamentarizmit është themeltare për atë që vjen më pas. Koment, bëhet shtyrje në vend të vendimeve në faqen 13. Taksimi progresiv në funksion të rimëkëmbjes nga Arbender Pollari. Lezhë me fëmijët e policëve të rënë në detyrë. Meta, la integrimi kërkon forcim të ligjit dhe luftë korrupsionit. Do shkëndi disa artikuj të tjerë, Gjosha tashmë një dimension i ri për integrimin. Ministri Bujqësisë panariti prioritetet tona madhore ujë, tregu dhe toka. Ministri Drejtësisë Naço konsekuent për reformën e plotë në drejtësi. Ministri Medishtit Koka mbyllën furat e gëlqerës, bllokuan mbetjet. Dhe Ministri Transportit Agjinasto liberalizuan trafikun ajror. Intervista flet kreu i grupi social Demokrat Evropian Svoboda në zëdhënia e statusit kandidat një shgënjim i madh. Zyrtari i lartë i PS Roçek për Shqipërinë po bën hapa domethënës. Do shkëndi gazeta e fundit është gazeta sportive Gol, Laçi nuk përmbahet në derbi, Vllaznia zbret në zonën e ftohtë. Besabylis 2-1 Kavaja i falet Cefës për të fituar duelin e mbijetesës. Partizani i lëshon terren Skënderbeut, flamurtari afrohet edhe me Kreut, sfida e Vlorës, incidente në fushë dhe me tifozët e kuq. Mesfushori i Fethiye Sport, Liridon Krasniqi, apel FSHF-s i gatshëm të luajë për Shqipërinë. Kriza e Lazios, Lorik Cana duhet të ngrihemi. Seria A, shqiptari flet pas humbjes së turpshme me Atalantën. Seria A, Inter mbret në derbi, goli me finte i Palacios në poshtë Milanin në faqen 9. Kemi përfunduar kështu me gazetën Gol dhe leximin e shtypit të ditës për këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Ekspres. Do të takohemi sërish pas pak në transmetimet tona direkte, vetëm pasi të keni ndjekur rubrikat që kemi përgatitur për sot. Dashur teleshikues, ndodhemi përsëri në ambientet e Hotel Sheraton dhe sot do t'ju servirim ose do t'ju mësojmë se si të gatuani një pjatë vërtet speciale, e cila i quhet? Sot do të gatuojmë një pjatë me mish me bazë qingji, si quhet qingji gatuar në tre mënyra. Të cilat janë? Atëherë një pjesë e pjatës është filetoja e qingjit, që kemi, pjesa tjetër është role qingje ose më sakt pjesa e brinjës e zhveshur nga kockat dhe gatuhet për 8 orë në 80 gradë. Do të thotë ka një proces gjatë e cila gatuhet kryesisht në hapur. Dhe e treta është byrek qingji, të cilën ta përgatisim në moment. Atëre fillojmë pa humbur kohë. Fillojmë me byrekun e qingjit. Marim qepën. E presim imën. E dhe barë. Shtem qepën. E ka përdisim për 2 minuta. Pas, do shtojmë mishin e qenqit, të cilin e kemi të grirë imët. Gjatkohës që përgatitet bushe byrekut, ne i japim një faqe filetos edhe pjesës së roles së qingjit.
si miqi është i gatuar. Shtojmë dhe patatën, se si e kemi prerë kubik dhe i kemi zirë. Si edhe peston e kerit. Kjo mbushja është gati, ndërkohë që edhe fileto me pjesën e brinjës është gati. Përgatisim gjurekun. Me një petë, të cilën mund ta kemi petë të gatshme të bler, ose mund ta hapim edhe vetë. Nuk ka problem fare. Të spërkasim me vaj ulliri, petën. E palosim si role. Po, tamam për role. Presim bas formës që dëshirojmë. Në rastin tonë, i bëjmë një prerje tërthore. Më pasaj e fusim... Gjurekun është gati, do futet për 8 minuta në furrë. Bashme rolem, ato janë gati. Tani temi që jemi gati për të shtruar në pjatë. Ndërkohë që byreku është në furë dhe për pak minuta bëhet, përgatisim salatën e perimeve të ngrohtë që është pjesë e kësaj pjate. Marim qepër, e presim shumë të hollë. Peci një shqip dhe presim në rrugë. Gjithashtu dhe spes në kush. Pjesë për përse kësa janë dhe bizelet dhe salata jeshile, ose romaine në të rrasë që të nëmë. Qëfar du të bëjmë? Atëre marrë mi tigan. Shtojmë vajnë e ulirët. Në fillim hedhim specin, pasi të sputet pak, shtojmë dhe qepën për të ruajtur ngjyrën e saj të bardhë. Pra pak a shumë duket sigur janë perimet të pjekur, apo i shumë e shumë se janë në pak vaj. Në pak vaj, të në gjithë. Atëre pasi skuqim specat, shtoj? Në këtë moment, pasi specat e ndati, shtojmë qepën, e cila do rinë 1-2 minuta, pasi është e prerë shumë hollë, që të ruajë ngjyrën e saj, dhe do shtojmë bizelet, pak gjalpe dhe salatën jeshile. Në këtë moment, shtojmë pak buljon. Presi të ersa bëdi mas kremosa. Nëko që jedim pa krip dhe piper.
shtrimin e pjatës. Në fillim bëjmë bazë salcën, e cila është demi-glas ose më saktë salcë kockash. Si mund të përgatitet kjo? Kjo ka një procedurë pak a shumë të gjatë. Në fillim kockat e viçit merren dhe skuqen për 2 orë ose piqen në furrë për 2 orë. Më pas ato merren dhe zgjen për 6 ose 7 orë. Duke e përzier gjithmonë me bazë perime ose më saktë mirëpuan që është qep, karrotë dhe selino. Marim pjesën e filetës. Atëherë kjo pjatë quhet e përfunduar. Pra është pjata me tre mënyrat se si mund të gatuaj mishin e qenjit. Shqiptarët njifen për mishin ngrënia, sidomos për mishin e qenjit. Sidomos për byrekun që e kanë gjithmonë pjatë vetëm. Dhe kjo në një farë mënyrë është një mënyrë tjetër e servirjes e mishit të qenjit, pasi e mësuar gjithmonë të ham ose të pjekur në hell ose këto të pjekurat në furrë. Shikoni një menu ose një recetë se si u serviri në Hotel Sheraton. Vjetor 1913, presidenti Woodrow Wilson themeloi sistemin e rezervës federale. Sistemi synonte të përmirësonte mbikëqyrjen e veprimtarisë bankare në Shtetet e Bashkuara dhe të rriste besimin e qytetarëve te bankat e tyre. Sistemi i rezervës federale ishte një përpjekje për të parandaluar panikun, i cili bënte që njerëzit të shqetësuar të tërhiqnin parat nga bankat kur mësonin se bankat nuk kishin para të mjaftueshme në kasafortet e tyre. Në bazë të këtij sistemi, në 12 qytete të mëdha amerikane u ngritën banka të rezervës federale, të cilat ishin në fakt banka të fuqishme të bankierëve. Në 30 vjetor 1967, presidenti Lyndon Johnson vizitoi trupat amerikan në Vietnamin e Jugut për të uruar Krishtlindjen. Në gjirin Cam Ran, ai foli para një grupi të madh ushtarësh, të cilëve u tha se me gjithë rritjen e lëvizjes kundër luftës, amerikanët i mbështesin trupat e tyre në Vietnam. Presidenti Johnson e bëri vizitën e tij pas takimit në Australi me presidentin e Vietnamit të Jugut, Nguyen Van Thieu. Presidenti jug-vietnames thuhet se hodhi poshtë kërkesën e Johnsonit që Thieu të bënte një marrëveshje paqe me Vietnamin e Veriut. Vjetor 1956, zhvillohet një jubile me rastin e largimit të trupave aleat nga kanali i Suezit. Turma të mëdha egjiptianësh mbushën rrugët e Port Said për të festuar tërheqjen e forcave britanike dhe franceze nga toka egjiptiane. Largimi i trupave aleat pasonte presionin nga Kombet e Bashkuara dhe Shtetet e Bashkuara për të dhënë fund okupimit të armatosur të rajonit, i cili pasoi shtetëzimin e presidentit Abdel Nasser të kanalit të Suezit.
Demonstratat arritën kulmin pas ditën e 23 dhjetorit, kur njëkohësisht pjesëtarë të ushtrisë egjiptiane marshuan në Port Said duke përshëndetur e duke valzuar flamurin kombëtar dhe fotot e presidentit Abdel Nasser. Sakharov kthehet në Moskë, një nga disidentët më të shquar sovjetik. Andrei Sakharov u rikthye në kryeqytetin rus, Moskë, në 23 dhjetor të vitit 1986. Ai kthehej në vendlindjen e tij pas pothuajse 7 vjet largimi. Shkencëtari Andrei Sakharov, 65 vjeç, mbriti në Moskë me bashkëshortin e tij, njëkohësisht edhe bashkartiste Jelena Bonner. Mbritja e tyre u shoqërua nga një mori gazetarësh, e ndërsa një publik mjaft i gjerë priste në stacionin hekurudhor të Moskës. Ai menjëherë u zotua përpara gazetave për të lënë jashtë çështjet e të drejtave të njerëzit. Një përshëndetje këtë mëngjes sot me Lardi Xhebres, i cili për shkaqe shëndetësore nuk ka qenë në transmetimet e programeve të tij, në fakt edhe kjo besoj se ka sjell një si thua një ngushëllim të mbar njerëzve, sepse normalisht është një figurë shumë e dashur për gjithë shqiptarët, po ja çojmë përshëndetjen edhe neve live, Lardi, kështu që nëse na ndjek, të përshëndesim. Edhe po, më e nuk thot na merr në telefon, ti e bën se ti je një njerëz i thjesht, do të ishte shumë kënaqësi për neve patjetër. Ndërkohë që neve ju përsërisim numrin e telefonit 0423475777, për efekt se do të presim njëkohësisht telefonata gjatë lidhjeve direkte, por edhe gjatë kohës të programacionit ton, qofshin të ftuar apo qofshin diskutime të ndryshme, ju mund na ndërprisni për ngjarje dhe rrethana të cilat e meritojnë të ndërpritemi. Kështu që me kënaqësi do t'ju presim këtë fillim javë të sotme, duke uruar edhe një herë mirëmëngjes të gjithë shqiptarëve që zgjohen. Jemi në javën e fundit të plot të fundit të vitit, më pas mbeten ato 2-3 ditët deri në ndërrimin e vitave. Jam bashkë me Entelën. Trimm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 
si fillon edhe shkon më shumë gjërat pozitive, ëh, nuk të vin asnjëherë në mendje këto gjërat negative, të thotë, "A të bëj edhe këtë, ta mbyll edhe këtë për këtë vit edhe kështu." Megjithëse kur vin viti i ri, pastaj fillimi i vitit të ri ka më shumë angazhim, më kujton duket më e thjeshtë edhe për të filluar gjërat nga fillimi, sa lëm mbas gjithë ato këshilla, edhe pastaj fillon me gjërat e reja. Nëse kemi lidhjen tonë të parë direkte, gati, do të shkojmë te kolegu im Genci Angjëllar. Genci. Do na sjellë muzikë sot Genci, do na sjellë shumë muzikë. Në fakt është shumë mirë që ta nisim javën me muzikë. Çfarë thonë këtu ne, do nisim pak me ritëm, kështu që kjo është një pjesë e ritmit që do të ofrojmë sot në mëngjes, pasi ka një nismë shumë interesante të disa trimëve nga Akademia e Arteve, të cilët, nëse keni parasysh, shumë shkolla në këtë kohë bëjnë mbylljen e vitit, jo ndonjë koncert të vogël, festa aty në shkollë, dhe zakonisht ne për shembull vuanim shumë për të gjetur këngë me muzikë, që të këndoje ose me bazë instrumentale, pra, ishte shumë problem. Në çan do? Këndoshim gjithë me po, këndoshim gjithë me z. Këndoshim gjithë vetëm me z dhe mungon ajo atmosfera e ritmeve të muzikës etj etj. Çfarë ndodh që në këtë kohë një grup nga Akademia e Arteve është vetë ofruar për të ndihmuar në këtë aspekt disa nga shkollave. Sot do të jenë te katë dëshmorët. Do të jenë në orën 9, por neve kemi në transmetimin ton, janë rreth 7 të rinj, kam përshtypjen se do të jenë të 7 në transmetim drejtpërdrejt, me së bashku me vegla muzikore, edhe na luani edhe në pak muzikë. Na duhet pak, na duhet. Po, na duhet. Në fakt unë dua ti po e mirpresim telefonatën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëserë zotri. Ju gjithmonë simpatik, jeni pak frivë, pak lehtë, po jeni dhe keni zgjuarsinë e moshës, e keni brenda. Po si jemi të vegjël, jo, jemi se kështu fyhemi. Si jemi kaq të vegjël sa dukemi. Po,
E, e se vërte për stek, një vogli imi i dëshin. Zotë nga telefononi. Jo, jam nga telefononi nga Durrësi, në fakt, në qënë liqo. Sot Durrësi që në ka në emision prezent në mënyrë masive. E kemi hapë me telefonata nga Durrësi, kemi pritu telefonata nga Durrësi dhe jeni ju nga Durrësi. Të them një gjë për kështë indjet një poezit vogli. Pa, tjede me kënajsi. Pak e ashpër. Mm-hmm. E vari qorapen e voglushja atë krislinje, mazderës atë krislinje, dhe priti babo Natalia në vinte. Dhe në gjëmimin, dhe fqin një përbal, një biznesmen, baba Gjana, vila shumë kace, e gdhiu duke në tapa shampanje e fishe gzare. Voglushja ndroj babo Natalia në krisma topash, me krisma topash, dhe me qirin të ndezur, slidhëm të kvinte. Po, ku në të mjes, nuk shek gjutë dreni në borë, shek vetëm qërapin që këfyrë në hi. Dhe, me kja shpresë një adogjim, baba Gjani. Një adogjim e i bosi për balë. Në fakt, unë nuk e di se sa i besojnë fëmijët tanë, por gjithmonë, kur vendosim atë çorapën e krishtlindjeve, që varim tek oxhaku, ne s'kemi oxhak, po e vendosim tek pema ose diku në një cep në sallon, është mirë që të shkruajmë një letër me gjitha dëshirat tona, besoni apo jo, po ato dëshirat vjen në momentet e realizohen, ëh. Edhe nëse nuk na i realizon baba gjyshi, arrim vetë ne si njerëz sepse kemi vendosur qëllime vetes edhe i realizojmë këto. Që kështu është mirë që edhe gjithë fëmijët po edhe të rriturit ta shkruajnë këtë letrën e. Ajo si duhet nuk ka bën letrën ajo. Se ka bërë letrën. Ka ditur të shkruaj, është të përshëndesin, zotri, faleminderit shumë. Dhe ditë të gëzuar që qofshin ditët e fundit të vitit për ju edhe për gjithë shqiptarët që po na ndjekin. Do të shkruajmë, po? Pak më parë, përveç se të rinë do ofrojnë muzikë dhe këshumë më vjen mirë dhe doa që t'i përgëzoj për faktin që po shkojnë dhe po i bëjnë gjërat në mënyrë vullnetare. Po, kjo shumë është rritur shumë ndjenja e vullnetarizmit në Shqipëri, sidomos tek të rinë, dhe kjo është për t'u përgëzuar. Sa më shumë gjëra vullnetare të bëjmë, aq më mirë ndihemi vetë, por u bëjmë mirë edhe të tjerëve, gëzojmë edhe të tjerë. Po, jeno, do ta bësh një gjë vullnetarisht. Po, po, më vendos pak atë këngën që kam qenë. Ma kërcejën tela, unë po e këndoj. Ka më shumë qef këngëtar ditit. Këngëtar ditit? Ah, se kanë rritëm. Po jo, po varë, se janë gjitha më rritëm. Ti kisha gjetë një këngë bukur, ti flas me hënën, do të ishte vendosur për pak më parë. Kishim pak më parë do jo ti? Jo. Çet kërcea. Ah, këngë tjetër, okay. Këtë. Mirë, nuk e di nëse do të kemi gati Gencë për pak. Un shikoj live streaming këtu në kompjuter, nuk kam fare regjia më ka shkruar. Më pëlqen mënyra se sa bukur del, sa çisit mirë kanë internet, prandaj shoh aty. Nuk e kemi gati akoma, më tregon regjia, po mirë. Ne presim në telefonat ndërkohë. Po tregohemi më të lumtur, më të qeshur se pastaj flasim. Ja ku kemi Genci, më pse gënjeni? Mirëmëngjes Genc. Mirëmëngjes Bes, mirëmëngjes Andela. Mirëmëngjes Genci, mirëserdë. Se u gjeta. Muzikë e bukur në studio, muzikë të bukur do bëjmë edhe ne këtu. Ashtu siç e përmendëm edhe ju pak më parë, kemi të ftuar një informacion muzikor, studentët e Akademisë së Arteve, pak a shumë janë vit 2, vit 3, ku do të na luajnë disa pjesë, do të na flasin për aktivitetet e tyre që zhvillojmë, por më me detaje ne shkojmë pyesim dhe i prezantojmë një për një. Shumë bukur, pastaj zë një pozicion goxha të këndshëm këtë. Përshëndetje, mirëmëngjes. Si ju quhen? Mirjam Solovari, jam student i vitit 3 në Universitetin e Artëve në DEKA Fizharmonik. Kam 12 vite që studioj. Mirëmëngjes, Xhamal Gjyra, vitet 3 në Akademinë e Arteve. Jam për klarinet. Unë quhem Alisa Veliu, studioj për flaut në vitin e 3 në Universitetin e Arteve. Anjesa Teli, studente në Universitetin e Arteve për violin. Po dal pak shumë që mos i prish partiturat. Mirëmëngjesi, Eva Dehari, student Akademisë së Arteve, viti 3 violin. Fiksimi im violin. Erta Resnja, student Akademisë së Arteve, viti 3 viol. Dhe me vajzën, cila do të na prezantojë grupin, do të na prezantojë aktivitetet. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, si ju quhen? Era Çanë, më vonë studoj për violin. Mirë, Era, flasim pak për aktivitetet që ju zhvilloni si një informacion muzikor, aktivitetet që keni zhvilluar gjatë këtyre viteve. Aktivitetet tona kanë qenë ndryshme. Kemi qenë në aktivitete në kuadër të shkollës, që i ka organizuar shkolla për ne. Kemi qenë në aktivitete të ndryshme për fëmijët në nevojë. Sot për shembull jemi në një aktivitet me fëmijët e shkollës Katër Dëshmorët.
aktivitetet në ndryshme. Në përgjithësi, çfarë pjesë muzikore dhe çfarë kompozitor ju luani apo varet nga përzjedhja e aktivitetit që keni? Varet shumë nga aktiviteti. Për shembull, në koncertet klasike kemi luajtur kompozitor të ndryshëm, të epokave të ndryshme, kemi luajtur Beethoven, Mozart, Shostakovich etj. Kurse në koncerte të tilla, për shembull këtu që kemi sot ose raste të tilla, kemi luajtur pjesë të thjeshta që krijojnë atmosferë tek edhe impakt tek publiku. Mirë. Gjeci? Më thuaj Adela. Më duket se kemi një telefonat? Patjetër, kemi presje. Alo? Edela është Genti ka shumë deja vu këtë fundit. Nga no unë dëgjova sikur ta kemi telefonat, më fal Genti. Ka shumë deja vu. Te sa mola si një jamë gjë. Sikur atë filmin shqiptar. Po pra, na fal Genti. Dhe lam tek aktivitetet. Do doja të pyese, isha kurioz, por kam shtypa të gjitha ata që po ndjekin këto momente, çastet më të bukura në të gjitha aktivitetet që keni organizuar në një çast kështu sikletshëm që mund të jetë prish në një vegel, a nuk e di, mund të jetë rënë fletë partiturës, në këtë të si, qasët më të bukura janë pjesa pare se të futesh në koncert, që ka emocione, jemi me njëri tjetër, në dhe ndajmë shumë, emocione shumë të këndshme, edhe pjesa pas i mbaron koncert i duar të rokitjet, kurse qasët si kletë që më kam pasur një me Evën, kur shkuam koncert edhe i kishim partë që dëluan ishën të renditura ndryshe edhe fillon për të rënë, këngës edhe kënga ishte tjetër për tjetër. Dhe si apo më pas? Pastaj e pa ndryshoi ndërkohë që un po i bija led. Okej, okay, mirë. Besi Entela. Po Gent? Në qëpë se jeni gati, unë do doja që t'ju përshëndesja me një... Sa bukur, me qëfar këngë? Nuk e di. A mund t'a përzgjedhim? Qëfar këngë? Prit? Por una ka besa, sa e bukur është. Më pëlqen. Version duo fizarmonik dhe violin nga kompozitori Carlos Gardel. Më pëlqen shumë puna ka besa. Këtu por duhet afrohet vajza afër me fizarmonikën që edhe unë bëj të mundur akustik. Po vetëm këta të dy do bëjmë muzikën si? Jo, do bëjmë gjithë. Ah, me radhë. Me radhë. Okej, okay, bukur. Por una ka besa. Duar Trokiti. O Gent, sigur e kishin zgjedhur për mua këtë këngë, sa m'pëlqen, paso doble. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Vetëm që më duhesh të mbaja mikrofonin se për pak tash më rëmbeu atmosfera muzikore. Komplimenta. Gota kesa duash aty? Po, po mikrofonin. Nëse ne do të jemi me muzikë tjetër, shumë bukur, do ta lëm surprizë deri në momentin që do të fillojë të luajnë edhe grupet e tjerë, ndalemi sërish tek vajza e cila do të na flas për aktivitetet. Mirë, por i pak këtu.
Do doja t'ju pyesja se cili është benefiti që ju merrni në këto aktivitete, pasi pak më parë që folëm, thatë që çdo gjë është falas, shkoni, le të themi, grupe të ndryshme këngëtar, organizime të ndryshme dhe ju i shoqëroni në anën instrumentale. Po. Në raste të tilla, si për shembull sot që jemi me fëmijët e vegjël, është një kënaqësi shpirtërore. Për shembull, po kemi bërë prove me fëmijët e shkollës katër dëshmorë, vumë re që shkolla ishte shumë e bukur. U kthyem edhe ne pas në vitet tona të fëmijërisë dhe kujtuam gjëra që i benefit shpirtëror, si thua. Përpos tjerave, si thua, kështu edhe po si është edhe fjala, kështu edhe po dalim në treg, po. Po dalim në treg dhe po sa më shumë të ushtrohesh ka tipe me një instrument, aq më profesionist. Aq më profesionist bësh dhe rastet të tilla që vërtet ja vlen, si thua, të luash pa para, janë shumë të mira për ne. Numri aktiviteteve që ju keni zhvilluar, në që fësa mundin bashkëmënda, janë shumë? Janë të shumë, të seriosisht, janë të shumë, të sepse kemi filluar qysh kur kemi qenë të vegjël. Qysh në klasë 3 të 4, kemi bërë një grup i madh dhe kemi shkuar në vendet ndryshme. E kuptoj. Flasim pak për aktivitetin që keni sot dhe për aktivitetet e tjera që mund të keni gjatë festave ose edhe gjatë janarit. Vitet e ri shkollor ose aktivitete ndryshme që pse mund të keni të programuar. Aktiviteti domethënë sot te kjo shkolla është i ktill. Fëmijët e vegjël do këndojnë këngë tipit Jingle Bells ose nuk e di. Dhe ne do të shoqërohemi. Me pak prova është gjë që është realizuar kollaj domethënë. Aty do jem prindri, do jetë drejtoresha e shkollës e tjerë e tjerë. Fëmijët e kanë pritur me shumë gjep, shumë entuziazm. Kjo, tani, për aktivitete tjera është një plan që ne të shkojmë në disa shkolla tjera dhe kjo gjë të bëhet më masive tjera tjera. Por janë akoma planës si në shpresit, thuarës. Janë letër akoma, okay, janë praktik, po blesë. Me që se në ngjetin në shumë pak momente për të dëgjuar muziku, nuk e di si do të ndahen sa dyshet të tjera, okay, sepse ne vedhe 5-6 minuta kemi, kështu që doshta okay. Do duhet të... Po, të dëgjojmë çik muzik, s'u kënaqem. Përshëndetje do pyes vajzën. Çfarë do të luani? Pjesa që ne do të performojmë tani është një pjesë folklorike izraelite, e quajtur Havana Gila, që do të thotë le të jemi të lumtur. Të jemi të lumtur, dhe është bukur kur e nisim mëngjesin kështu të lumtur me muzikë. Kuartet është ashtu? Kuartet? Paka shumë. Pra janë katër. Kuartet. Okej. Okay. 1 2. Do të rion si dirigent? Ti mund ule s'poshta si dhe mikrofoni lartë, Genzi, se kësu kërët në qëndër. Thank you.
shumë, shumë, shumë bukur, komplimenta. Doar trokite nga ne, unë nuk knaqa, unë nuk knaqa. Ishte shumë bukur, unë nuk knaqa. Mirë, unë do doja në qëpë se kemi kohë dhe sa kohë kemi besë? Kemi, e di qëfar të doja unë, për din ata të që dua unë, se. Dua tiempo. Tiempo? Tiempo, nga Manuel, Manuel Franjo, më duke të ka. E din apo se din? Apo mos të dalin nga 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 Si do e mbyllim, do me thënë, se jemi në fund? Me qëfar do e mbyllim? Me një urim muzikor për gjithë shqiptarë që punë ndjekin? Merry Christmas? Merry Christmas? Kuartet Merry Christmas. Mori, po të tjera që t'gjova, pse nuk po i bjen? Se nuk kemi vend për të vendosur partiturat, besi. Po s'keni vend, keni gjithë korpusin, janë kemi për pranë sot. Po mos bilin ato gocat pa luajtur. Po, herë tjetër do të luajmë. Okej. Herë tjetër, se s'kemi as kohë. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Këndojnë. Po. Shumë mirë, e ka po çik shpejtë për të kënduar neve, po e meritojmë ta japim një urim, po një këngë shqiptare gjencë të shkurtër. Një këngë shqiptare të shkurtër? Ska? Duhet të ketë më patjetër. Një pjesë shqiptare, ju lutem. Çfarë treve, çfarë treve? Jugu, Shqipëria mesme. Bëni xhamadani via via. Xhamadani via via. Hajde njerë, sa bukur, e mbyllim me këtë gjencit përshëndes. Përshëndes, faleminderit, shumë bukur sot. Faleminderit, faleminderit Çuna e Goca, jeni shumë mirë, do të kemi së shpejti në studio patjetër. Po. Të na bëj pak muzikë, se jam festa, sa bukur. Shumë bukur. Besa, dhe mund të shoqërosh, po. Po, e këndoj me tetën, hajde. Mikrofonin. Mi lo ti consiglio se non sei più città come a me Faleminderit, një përqafim, një përqafim nga ne. Këngë, ju urojm suksese në aktivitetet të mëtejshme dhe në shkollë dhe sigurisht gëzuar festat. Një përqafim shumë të këndshëm nga ana jonë dhe të ngrohtë, edhe pse jashtë është pak ftohtë dhe shumë vështirësi ti biesh normalisht veglave të ndryshme, por gjithsesi falenderoj shumë të rinj. Faleminderit. Edhe qofshin festat sa më të bukura për ju. Edhe ditën mbar Genci edhe për ty dhe takohemi përsëri nesër. Po, miru pafshim. Miru pafshim. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi pas pak në studio me të ftuarin tonë. Marco, tu me co, odialo te li.
bukur, jemi sërish transmetim të drejtë për drejtë, jemi tashmë live, ashtu sikur kemi njoftuar të gjithë ju në fillimet e programit të rreth orës 6 mëngjesit, që do të thotë mbase nuk e kanë dëgjuar të gjithë, absolutisht, sepse duke u zbardhur dhe duke u zgjuar. Neve do të jemi në këtë pjesë të intervistës tonë dhe kemi rezervuar këtë gjysmë orarsh me shumë kënaqësi në fakt për ta ndarë me një personazh shumë të famshëm, do të thoja gjatë vitit 2013, jo të famshëm vetëm për ndeshjet e fituara dhe titullin kampion bote, por më shumë në fakt për atë çfarë ka bërë gjatë këtij viti, një ndihmës jashtëzakonisht shumë të madhe, gjë e cila ka bërë besoj të socializohen vërtet shumë shqiptarë të tjerë nga një nismë, pra i marr nga një kampion bote. Dhe pikërisht jemi me Ismail Ketën. Besoj se të gjithë e njohin, nuk besoj se ka nevojë për një prezantim super të madh, por unë sot bashkë me Antelën kemi shumë dëshirë që gjithë qytetarët që po na ndjekin të jenë pjesë të diskutimeve, të jenë pjesë e përshëndetjeve telefonike e gjithçka tjetër në këto minuta të rezervuara për ty. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdha. Ndihemi dhe ne kampion, me një kampion në mes. A në qofë se e thamë numrin e telefonin pak më parë, kjo batuta është mos në telefononi që të kërkoni lekës. Se nuk japim, nuk bëjmë ndeshje për lekë. Po bënim pak shaka. Ne kemi në traditë të emisionit po e shruaj, që 5 minutat e para, ju kushtohemi lajmeve të një dite më parë dhe marim opinionin e tëftuarit. Edhe duat të referohemi fix të kë 100 ditët e para të qeverisë, është bërë një raport dje, ka ishën i publikuar në gjitha mediat, ka qenë drejt për drejt, nuk e di se ju duke keni ndjekur apo jo njëherë. Që them të drejtën, jo, dëgjova vetëm që të gjithë sportistët në Shqipëri ishin të ftuar nga Ministria e Sporteve. Këtë dëgjova, por të them drejtën, jo, nuk kam më shumë informacion, sepse ka pak ditë që jam në Shqipëri dhe kam takuar shumë miq, shok dhe nuk kam pasur kohë të shikoj televizion. Të merresh me televizionin, absolutisht. Si ju duket atmosfera e festave në Gjermani me këtu, meqense keni pak ditë këtu? Për mua është më shumë gëzim këtu, sigurisht, sepse Shqipëria vendindje ime, por me Gjermani edhe atje ka filluar më të vërtet entuziazmi i festave, krishtlindjeve, vitit të ri, me zbukurimet, me dhuratat që dhurojnë atje, por sigurisht është atmosferë mundësi tjera dhe është më ndryshë se këtu, sigurisht. Okej, okay, në fakt, me që se do flasim për sportin, unë do doja ta lidhje në fakt me nismat që ministria po merë në fakt për ta bërë pak më shumë në lëvizje, ta futur në lëvizje jo vetëm në shkolla, por që të marrim një trajt pak më ndryshë, se jemi bërë njerëz shumë obezë dhe njerëz të cilët ecim me makinë për bler buk apo ku diun çfarë. Gjithsesi, para se të kemi këto pyetje, çojmë te një telefonat, se ndoshta do të ndalin pyetjet që i bëjmë zakonisht të ftuarve. Mirëmëngjes, telefonata? Po. Mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Të lutem, nëse mundesh, do të ulësh pak zërin e televizorit dhe do na djesh vetëm nga telefoni. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Nëse ju gjeta, jam një dëgjues nga Vlora, jam një fan si i smur i zotit Ismail, e përshëndes shumë, sepse përpajsoj me dignitet kombëtar, Shqipërinë, flamurin dhe kombin shqiptar. Dëshiroj nga ana ime që me zotrin, qofse më dëgjon. Do ta dëgjosh, mori kupton. Po. Po, vetëm një moment. Përshëndetje, zotri. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Jam një parë që ju a ishëmur. Ishëmur nga gëzimi që ju do. Falëndet. E dua jashtë mase. Atë njeri e sepse a ishtë tamëm një nacionalist i shkëllqyër, një sportist i talentuar, dhe dëshira ime me madhe do t'ishe që si unë të takoja i herë, dhe të pia një kafe me të, dhe ta përqafoja fort. Nisë urgentisht nga Vlora se të presim këtu, do të mbajnë në derisa të vikësh. Në orë 11 sot në fakt, për ta shpjeguar dhe Ismaili, nëse vi ju do të keni mundësi për të ardhur, sepse ndoshta duen edhe shumë kushte për të mbritur, do të ketë një takim sot. Po pasi mundësit, më lëri një numër telefonit të takoj, tira i me madhe. Shumë faleminderit zotëri. Të përshëndesim dhe faleminderit shumë. Nëse ke dëshirë, pra në orën 11 sot në Hotel Tirana apo. E vërtetë do unë ju falenderoj për respektin ju dhe gjithë shqiptarëve. Në orën 11? Po. Po në orën 11 sot. Te Hotel Tirana. Tek Hotel Tirana, po bëndoj që mundësia për të ardhur ju në Tiranë sa do jetë pak e paralizueshme me që ju jetoni në vlerë. Po ekziston më 2 orësh. 2 orësh. Gjithsesi unë ju falenderoj. Faleminderit shumë zotëri. Të përshëndesim, ishte shumë kënaqësi në fakt që të ndanim këto mesazhe kaq të bukura nëpërmjet telefonit ton. Mirë, të vazhdojmë të presim edhe telefonata të tjera, si në varësi të linjës, edhe ne do të vazhdojmë me pyetjet. Po thoja, a të duket interesante që ministria sot ministria ka marrë parasysh që sporti duhet implementuar më shumë në jetën e njerëzve?
Shpresojmë mbi gjithë, sepse unë nuk jam në brëndësi të planeve të Ministrisë Sporteve, por më shpresoj mbi gjitha për rinin shqiptare është shumë e nevojshme. Sigurisht jo vetëm për rinin, por për çdo njeri i cili kërkon shëndetin, sepse shëndeti është pjesa kryesore e jetës. Nëse ministria apo shteti i afron deri diku individit mundësinë për sport, është sigurisht gjëja më e mirë e cila. Të mund të më shuaj një kuriozitet, Ismaili. Këtu je ti i vogël te kjo fotografia? Vetëm një moment, regjia më ndihmon para se të lëviz. Je ti i vogël këtu? Po. Do më thënë, nga një fëmijë kaq që trembur, neve sot kemi një kampion bote kështu? Aty jam trembur nga fotografe, sepse në atë kohë nuk kishte ky djali. Ky është djali. Nuk e di nëse po ta ndjekin, përshëndesim. Të janë përfaqësimet e tua në për botë, ne po i ndjekim në album. Kjo është ndeshja e fundit. Ndeshja e fundit. Do na përshkruash pak emocionet e ndeshjes së fundit? Kjo ndeshje ishte, më të vërtet nuk ishte për të fituar një ndeshje më shumë, apo për të marrë një ryp më shumë. Çfarë ishte shumë e rëndësishme për mua në këndeshje ishte unë doja të fitoj pa tjetër, ashtu si shkërkon dhe kundështari dhe gjithë ata që futën në ring apo luftojnë për një duel t'il, ishte sepse unë doja të gëzoj gocën, vajzën e Semur Ambra Meda, e cila ka dilitindjen sot dhe ja uroj. E zbulove shumë shpet, mirë. Të shkrim të një përshëndetje për Ambrën, si thua, Ismail, e meriton. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Në 100 vjeç të bëhet Ambra, nuk e di nëse na ndjekin, po ndoshta mesazhin do t'ia çojnë të tjerët familjarët. Ambra vazhdon akoma të jetë në spital apo jo? Ambra vazhdon akoma të jetë në spital, pra siç duhet të them do më parë, për mua ishte shumë rëndësishme që të fitoj ndeshjen për t'i dhënë Ambrës sa më shumë gëzim, energji për të kaluar sëmundjen e rënd që ajo ka dhe po lufton për të. Dhe sigurisht doja me fitimin me gjërat pozitive të kësaj ndeshje të ndihmoj edhe balerinën e klanit Sigi Gjini. Dhe prandaj ishte më të vërtet shumë e rëndësishme për mua që unë ta fitoj këtë ndeshje, të dal fitimtar për të kryer obligimet që unë futa në këtë ndeshje. Ismail, ndoshta është një lajm i hidhur, po duket sikur juve e keni parashikuar gjithçka. Ka qenë një vit për cilin juve e keni përdorur në bamirësi. Besoj se të gjithë personazhet e famshëm, të njohur, artist, sportist, gjatë fundit të karrierës së tyre fillojnë të merren me një tjetër pasion që ndoshta është ndihmojnë, të çojnë forcën e tyre, njohjen e tyre, gjithçka të tyre, ndoshta jo paratë në këtë rast. Sepse nuk jeni, besoj, në atë kategori që fitojnë artistë të njohur në shumë botën dhe që pastaj hapin shoqata për të ndihmuar të varfrit, po juve duket sikur keni bërë me kast. Që sot do të thoni që do të lë pikërisht. Po para se të na përgjigjesh, ta presim telefonatën? Se me siguri që është vështirë kjo, është pak e rëndë ta thoj, kështu që telefonata do ta ndaj me ty. Alo, përshëndetje. Okej. Okay. Mirë, ka rënë linja. Mund të presim vetëm disa çaste nëse është e mundur? Është, domethënë, më duket mua apo gjithçka që e ke sjellur vet kështu? Jo. Ti u them të drejtën, unë më të vërtet kisha 2 muaj më parë para se të bëj plani kësaj ndeshje, mora një telefonat nga televizioni gjerman Satnish ku më pyetën si është plani, do bëj ndeshje apo jo, sepse atje çdo gjë programohet nga televizionet shumë më përpara dhe ne kemi kontratë me televizionin gjerman për transmetimin e ndeshjeve tona. Dhe unë nuk isha në gjendje të tillë për momentin të bëj ndeshje dhe nuk e pranova. Por fatkesisht, sigurisht mund t'a quaj rastin e tillë, rastësinë e hidhur që takova me Ambrën, më bëri që unë të ndaj mendjen dhe të bëj ndeshje për të ndihmuar Ambrën në shëndetin e saj. Ismail, meqenëse Ambra është Gjermani, ne kemi telefonat nga Gjermania në këtë moment. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirësevjet, përshëndetje. Jam një qytetar Shkodrës. Kam përshtypjen se juve keni telefonuar edhe kur ka qenë Ismaili herën e parë në studion e vjetër. Bravo. Okej, okay, mbajmë. Unë kam kene, kam pa të vajzën. Ka qenë e ka vizituar Ambrën, po? Kam qefë shumë. A i mund të adinë në është atë se kështë jam një Shkodrane, kam shku e kam pa atë. Edhe
idealit vetëm urimet e mija mira ka balje që i din tanë urimet e tanëve. Zonjë, shumë falenderit që juve keni dëgjuar njoftimin intervistën në televizionin tonë, edhe direkt pasa keni reaguar. Më bëdhë shumë shefit. E më vjen shumë mirë për atë djallë që ashtë aqë i rinë, e më nënë se ashtë një gjo humanitare, ma të përse një dhamë të smurit, nuk ka gjo ma të mirë në botë, nuk ka. E dhe ata familja e ambrës, e ambra folin një mitë mirët për këtë djallin, e kanë marrë në shpi, mu i la, mu shpla, me të gjitha. Mirë, ku t'jen, zoti gjithmonë ka me nëjë afer ati. Faleminderit shumë për telefonatën edhe për gjitha urime do t'ja përcjellim në këtë moment Ismailit. Në fakt, zonja është një zonjë të cilën, kur kemi qenë nevesë bashkë herën e parë në studio, kam përshtypjen rreth shtatorit, nëse nuk gaboj, ka telefonuar dhe ka shfaqur dëshirën e saj për të ndihmuar dhe ka ardhur në spital. E një ambër nga afër është një zonjë nga Shkodra. E bën lidhje. Okej. Kështu që ju ka uruar gjithë mirat edhe shumë ushqimërime të tjera që zakonisht bëhen këtu. Do të mbroj gjithmonë. Të shprehja. Okej. Kam përshtypjen se kemi telefona tjetër, po do më thënë, nuk ka qenë diçka e parashikuar, thjesht e parashikojnë televizionet, e kisha dëgjuar në fakt që në Itali, që të arrisë që sponsorizosh një emision, duhet kontraktosh një vit për para, se të ne jemi mësuar kështu me tafti-bafti. Nuk jemi akoma në atë pikë. Pra, e zbuloj këtë pjesë, fakti që nuk do të bësh më kontrat me një televizion për të dhënë shfaqet? Jo, unë si që thash, për mua, unë jam vetë prind dhe rësia t'il e idhur që takova këtë radhë me ambrën, më bërë të ndaj me ndjen për të futur më të vetet në ring dhe pse ishte heret dhe isha operuar në gjuhë. Falë Zotit, është shkoj çdo që është si unë kisha dëshirë për të gëzuar ambrën dhe sigurisht për egon time, sepse unë kur dalë në ring, nuk jam vetëm Ismaili, por jam një sportist shqiptar, prezentoj dhe gjithë Shqipërinë, mbi gjitha dalë dhe me flamurin shqiptar, dhe për mua ishin të gjithë këta argumente për t'i gëzuar, ose më mirë për të them për të ngritur sa më shumë lavdinë e këtyre gjërave dhe mbi gjitha për të gëzuar ambrën. Kështu që Zoti shkoi çdo gjë mirë dhe unë u bëra me këtë rast dhe 3 herë kampion bote, për së 3 herë. Dhe dua që energjitë mia t'i kaloj, t'i jap në një pozicion tjetër si mësues i këtij sporteve. Mbi gjitha tek vllai im Gjetani, i cili si çdo njeri që ka nevojë për vllain e tij, në këtë rast unë beqë jam edhe trajneri, ai ka nevojë për ndihmën time si vllai. Po na lë të kuptojmë që do të tërhiqeni. Po, kam vendosur të hiqem. Është e dhimbshme? T'ju them nga ana shpirtërore, nuk arri ta pranoj që të mos ndodh që unë mos të ndeshëm. Sigurisht në rastet e tilla duhet të vendos të mendoj edhe më gjatë mbi gjitha edhe për misionin tjetër që unë kam marrë në Shqipëri. Mua nuk më ka mungur asnjëherë respekti, madje respekti që më kanë dhënë shqiptarët kanë qenë pjesa më e madhe e suksesit tim, Chelsea i suksesit tim, sepse jam dhier gjithmonë mirë kur jam kthyer në Shqipëri dhe kur kam dalë në ring, kam gjetë forcë tek respekti shqiptarëve për t'i krenuar ata me fitoret e mia. Dhe dua që në të ardhmen unë të jem një misionar, ja kam shpreh dhe Ministrisë së Sporteve, presidentit, të cilin e falenderoj për respektin që më bëri pardje me një Bjarnëshani. Dhe dua që unë më të vërtet të jap maksimumin për rinin shqiptare duke shkuar në për shkollat e gjimnazit apo shkollove të mesme dhe duke dhënë me stafin tim dhe mësim falas për qëllimin që të rinë shqiptarë të largohen nga veset e rrugës dhe t'i afrohen sportit për të bërë të sjellshëm, të respektuar dhe për të mësuar ligjet e jetës ashtu siç janë dhe në sport, disiplinë, këmbgulje për jetë. Ismail, ka qenë një vit i vështirë sepse kur fillua të kërkonit ndihmë për ambrën, dukej në fillim pak si e pamundur, po me shumë forcë kam përshtypjen se ja dolët edhe të bindni shtetin gjerman që të financojë kurimet e saj, të cilat kushtojnë pafund.
Ti u them të drejtën, kur kam dëgjuar për Ambrën, është edhe mbesa një miku tim, gazetari sportiv të Frim Metasani, kështu filloi historia me Ambrën. Unë, ti u them të drejtën, ndihesha deri diku me shpatulla për muri, por kisha dëshirë pa tjetër të bëj për atë gozë diçka, sepse 16 vjeçare, komplet e pafajshme dhe shumë e sjellshme, e mirë, e dashur dhe e zgjuar. Dhe siç e thash, unë jam vetë prind dhe unë vej gjithmonë vetën në pozitën e të tjerëve, të mundohem të vej gjithmonë vetën në pozitën e tjerëve. Por falë Zotit dhe fatit të saj të mirë, shkoj çdo gjë mirë, sepse unë më të vërtet isha ai që bëja ndërhyrjen ose i përktheja çdo gjë. Nuk e dija edhe vetë që unë kam aq mundësi, njoh njerëzit e dur, sepse atje në Gjermani nuk pyetet njeriu çfarë punon apo sa lekë ke apo sa lekë do mjavësh. Dhe pas si bëra disa, dërgova disa SMS që dije të disa njerëz që janë doktor dhe falë sportit në këtë rast, mora disa përgjigje pozitive, ku vazhdova me Ambrën, por me keq që ishte pasaj unë duhej t'ju jepja prindve të Ambrës mesajin që Ambra vua nga një tumor më i vështiri i cili ekziston dhe është shumë agresiv. Dhe më e keqe pasaj, e mirë e kësaj të keqes ishte sepse Ambra ishte vetmja e cila kishte 60-70% mundësi shanse për të përjetuar. Por vetëm kimioterapia kushton dhe 180.000 euro. Ishte më të vërtet, unë në këtë rast isha përkthyesi. Dhe dija që prindit nuk kanë mundësinë të paguajnë qoftë edhe pjesën më të vogël të kësaj. Po, ishte me të vërtet shumë dhimbur mbi gjitha kur shikoja që prindit e Ambrës ikin në për banjot e spitalit duke qarë për të mos mërzitur Ambrën. Ishte me të vërtet raste shumë të dhimbura. Por falë Zotit, mundësisë që më ka krijuar sporti, mua atje u zgjidh. Është diçka që më të vërtet dhe vetë nuk i besoja në fillim. Dhe falë shtetit Gjerman, të cilit unë jam shumë mirë njohës, jo vetëm për ato që unë arrita atje, sepse sporti ka qenë gjithmonë ëndra ime, dhe them të drejtën, aq shumë sa e dua unë vendin tim, Shqipërinë, dhe jam krenar për të, s'do ta kisha arritur asnjëherë këtë, sepse nuk janë mundësi, dhe sporti nuk është i ati nivelit të njohë. Po, në vendin tonë, fatkesisht. Dhe ata morën për sipër të gjithë, dikur të gjithë ata ardhurat, por për këtë duhet më të vërtet të falenderoj të gjithë shqiptarët, të cilët treguan shpirt, zemër për Ambrën dhe respekt nga ana ime, dhe ndihmuan dhe pse më të vërtet e kam shpreh edhe në Gjermani në mediat gjermane, që treguan më të vërtet që shqiptarët janë njerëz me shpirt, njerëz bujar, njerëz që kanë shpirtin të ndihmojnë, të bëjnë për njëri-tjetrin dhe ndihmuan Ambrën në maksimum, sepse në fillim ishte shumë e vështirë, kushton të një javë 20.000 euro terapia Ambrës që tjetë në spital. Dhe falë ndihmës e shqiptarëve të bëhem mundur që Ambra të filloj sa më shpet terapinë dhe më pas shteti Gjerman, i cili më të vërtet të rëgoj një zilëk. Ka që një lajmë shumë i mire, i faktikisht të neve e kemi për cilën momentin e parë që shteti Gjerman ka mundësuar këtë gjë. Mirë gjithë telefonata. Alo. Mirëmëngjes, më së erdhë. Mirëmëngjes, Zotri. Përshëndetje. Ju falenderoj gjithë, jeni një grup shumë i mirë. Faleminderit. Atë Zotrin e falenderoj shumë. Ja bo Zoti dritë. Familja di se ka bo i mirësin në të smingë. Ta bëmë Zoti dritë. Faleminderit. Shumë faleminderit, Zotrin. Nga telefononi? Urdo. Nga telefononi? Nga faqe, kemi më të nga Sauku. Nga Sauku. Shumë faleminderit, zotri. Juroj për emisionit. Faleminderit, ditë mbarë. Mirë bashkë. Ishte një zotri cili juron të t'ua bëj Zoti dritë, thoshte, me atë aparatin që keni bërë me Ambrën. Në fa... Jo, desha vetëm të uroj zotrin dhe t'ju them mua dhe gjithë shqiptarëve të Shqipërisë.
Në fakt, gjatë kohës që ju flisni, të mbërria dhe po mendoja se si shqiptarët, kur janë në momentet vështira, të gjithë bashkohen edhe bëhen një. Edhe pse kur jemi kështu duket sikur jemi të përçarë, por në fakt, në momentet e vështira jemi të gjithë bashkë. Çfarë bën ndryshe një sportist me zemër kaq të madhe sa ju, nga dikush tjetër, nga një artist apo nga një biznesmen që fiton shumë më tepër lekë dhe nuk e shkon mendja që të bëj bamirësi apo të ndihmoj njerëz që kanë nevojë? Unë quaj në jetën time falënderoj së pari më të vërtet ditët e vështira që kam kaluar për të arritur drejt në sport në jetë. Dhe mbase është kjo çelësi i kësaj, sepse unë më të vërtet për të arritur drejt në sport kam kaluar ditë shumë të zeza në jetën time, sepse kemi shkuar, unë kam shkuar në Gjermani me lek borxh. Mduje para, të shkoj të kërkoj diku punën më të rëndom, duke larë pjatë apo duke pastruar diku për të larë borxhin, dhe pse isha më të vërtet nga fiziku ose temperamenti asaj kohë moshës, nga që isha dhe shumë i fizikshëm, s'me lejon të ego, por kisha detyrimet. Në basë është kjo ajo që më bën, por mbi gjithë unë jam prind. Ismail, për shkak të njohjes tuaj tashmë në publik, gjë kemi shumë telefonata të cilat vinë linjë dhe neve nuk të themi dot se do të na vjen keq të ndërpresim fjalim, kështu që do të presim një tjetër zonjë në këtë moment. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta dhe për emisionin tuaj, dua të falenderoj zotrin që keni thirrur. Faleminderit. Sin kampionin. Por është më kampion nga shpirti. Njerëz të tillë janë të rrallë që vënë krahët e tyre, mendjen e tyre në shërbim të njerëzve. E falenderoj me nga zemra që ka shpëtuar jetën e vajzave të reja. Shumë faleminderit. Zonj, faleminderit. Është një nismë shumë e vështirë, duke marrë parasysh që në vendin tonë ka shumë njerëz me probleme, sidomos po të shfaqesh që jep ndihmën diku, do të dish që do të vinë shumë e shumë njerëz të tjerë për kërkuar ndihmën tënde. Po besoj se Ismailia ka dalë shumë mirë deri më tani. Nuk, domethënë, gjenden të rallë njerëz si Ismaili. Faleminderit shumë, zonj, të përshëndesim, gëzuar festat. Dhe ju gëzuar dhe zotris gëzuar në veçantë. Patjetër, në veçantë gëzuar nga zonja. Foli për juve, do t'ja japim misionin ta ndjekë, kështu që nuk po e komentoj më. Telefonat sepse jemi në fund. Ismail, ne jemi shumë në fund, do më vjen shumë keq sepse pak më parë po njoftoja titrat e televizionit për të thënë që t'japi një lajm të keq. Është një lajm i keq. Fakti që nuk do të garosh më. Si që thashtë dhe më parë, unë kam dhe vllajën tim Gjetani, i cili është një sportist shumë i talentuar, dhe pasi është bërë dhe një figurë shumë e njohur, kur del në ring, nuk njihet më vetëm një sportist që ndeshën Gjermani, por shqiptari Gjetan Keta, duke marë prasyrë sepse është sigurisht vllajë dhe gjithë shka, ose shumë për mua, duke më të vëtej që energjit e mija, pasion dhe u bëra treherë kampion bote, duke që energjit e mija të kaloj tek vllajë Gjetani, dhe vllai tjetër, sepse tash në sporti është bërë për ne një traditë familjare. Urojmë që të bëhen ata nga 3 herë kampion. Shpresojmë shumë. Ismail, të falenderoj dhe duke shpresuar që edhe ministria sot të vlerësoj, ministria e sportit të vlerësoj gjithë punën tënde, të vlerësoj të mbaj në Shqipëri, i duhesh ti vendi, i duhesh dhe Gjetani patjetër, po të mbaj këtu se kam përshtypjen se edhe nisma juaj shumë interesante për të shkuar vullnetarisht, për të shkuar në gjitha shkollat, për të tërhequr të rinjt nga vesat dhe për të çuar drejt sportit, është një nismë jashtëzakonisht shumë e madhe. Shpresoj të na dëgjojnë dhe kushdo që na dëgjon ta marrë parasysh këtë gjë, sepse vërtet do të ishte ajo shoqëria që ne vetë vërtet dëshirojmë ta kemi. Shoqëria shqiptare që ndryshon dhe vjen drejt mirës dhe jo drejt keqes. Faleminderit shumë, të urojmë gëzuar nga zemra dhe shpresojmë që fat mbarësi, shëndet të gjitha të mira, to besoj se to do të vinë vetë sepse ja ke lënë vendin vetes, e them. Faleminderit, edhe unë ju uroj gjithë shqiptarëve, me që është prap festa zgjuar, uroj që 2014 të sjellë më shumë rezultate fitore dhe Shqipëria të ngrihet më të vërtet sa më lart. Dhe mbi gjitha, unë kuptova një diçka që vetëm të bashkuar mund të arrijmë diçka, ashtu siç ndodhi edhe me ambër në fillim, ose duhet ndodhe me fatkesi tjera, siç janë për shembull sigi i gjinit, e cila ka nevojë për çdo nevojë. Duroj gjithë mirë dhe vetëm bashkuar mund të arrijmë së më lart. Faleminderit shumë që ishe sot me ne këtë mëngjes të sotëm, që mos harrojmë edhe për dashamirësit, ndoshta në orën 11 tek Hotel Tirana sot do ta gjeni atë Ismailin. Kështu që do të takojmë sërish. Për shafimin. Shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi pas pak me kolegen ton Manjola Hasa. Dua të dëgjoj
që je i lumtur. Te nga unë mos prit më as një lajm. Unë t'i dhash të gjitha pa më lutur. Jo nuk jam penduar, jo s'do qaj. Si një rrugë zbrazur zemra ime. Është jo vëndi huaj, nuk e njo. Koha i rënoj edhe kujtimet. Dhe kjo rrug të lutëm, mos kalo. Po kalo një dit dhe prap një tjetër, më mungo. Jo nuk dua vetës të vërdetën, ja prano. Jemi sërish në transmetimin tonë drejt për drejt, kemi dëgjuar një zot mrekullueshëm, shumë të bukur. Nuk flas më. Çka ka kapur me këtë këngë të trishtuar? Unë thua këtu fam fam, favoritën që nuk jesh. Okay, mirë, do të doja edhe një herë të përshëndesim të gjithë ata të cilët na kanë ndjekur pak më parë në intervistën me Ismail Mketën, kampion bote në kickbox. Për një lajm të hidhur që u transmetua sot në Mëngjes Express, më bë shumë qefi që ai e ndau sot me ne, më bë shumë qefi për këtë gjë, për këtë respekt kaq të madh për emisionin, po nga ana tjetër, më vjen keq që nuk do ta kemi më si kampion bote 3 herë. E kemi, i mbetet 3 herë. Po s'do ta kemi për herë të katërt. Po për shkak se mendoj se logjika e asaj çfarë na ka shpjeguar sot Ismaili, për cilën ju po e ndiqni edhe me titra. Fakti që largohet nga sporti për t'u bashkuar me shoqërinë dhe vullnetarisht të tërheqë nga veset të rinj shqiptarit, të çojë drejt sportit, besoj se është një mision jashtëzakonisht shumë i madh dhe një mision i cili duhet të mbështetet nga gjithë shoqëria jonë, dhe jo vetëm nga një shoqëria, por nga gjitha institucionet shtetërore. Fundi fundi është një emër i njohur në gjithë botën. Unë e shikoj si lajm të mirë në fakt, gjithsesi ti e thua si lajm i keq. Lajm i keq, unë e shikoj si lajm të mirë. Lajm i keq nuk e kemi më të garoj. Po do të kemi vllajin e tij. Që kështu ndoshta edhe ai bëhet 3 herë kampion dhe pastaj ja lë radhën vllajit tjetër që bëhet ai 3 herë kampion. Okej. Të shpresojmë, të shpresojmë. Kemi Manjola Hasën në këtë moment. Mirëmëngjes, Manjola. Mirëmëngjes. Po, nuk e di po e përjetoj atë çka po flisni pak më parë. Ne parë kemi ndar bashkë intervistën e Ismailit, ne ka ardhur në një gjendje shumë të shpejtë, shumë të vrrushme për shkak se kishte nevojë ambra për shumë dim. Ishte një kirje sensibilizuese asaj kohe, dhe sot po ju dëgjoj, po nuk arrita të dëgjoja intervistën, por po dëgjoja tashmë përpara se të hynim së bashku edhe komentet tuaja edhe është edhe e mirë për faktin angazhimi, jo, misioni i ri, ndërkohë që keq sigurisht kush se kemi më në në ndeshje. Ah, e vërtet. Për shtatë them dhe unë. Ne i përjetojmë pak, duke qënë se kemi njohur Ismail Ketën, e kemi njohur gjatë, së bashku edhe në transmetimet tona. Mirë, ne do të zhvillojmë bisedën tonë në studio, në terren, në studion tonë të improvizuar. Studion betës. Dhe, pra, dhe do të lasim për personat me aftësi kufizuar, por ta nisim që nga termi, personat me aftësi ndryshe, duke i parë në prirjet në aftësit e tyre për të bërë art dhe mbi të gjitha për nevojën, për kurajon që ka. Ne kemi pasur në Galerinë Kombëtare të Arteve një ekspozit, ndoshta do të kemi mundësi që të shohim pjesë ose konkluzionet të kësaj ekspozite tashmë të mbyllur, apo më lejoni që ta ndaj këtë diskutim me Xhikdomin. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni. Personi i cili është kujdesur për mbarvajtjen e kësaj ekspozite. Si shkoi tashmë u mbyll, po si shkoi? Jemi më të qartë paktën për thonë edhe konkluzionet se si përfundoi kjo ekspozitë. Për mendimin tim, ekspozita përfundimtare e projektit Special Art by Special Artist i arriti qëllimit. Për mendimin tim, është një projekt i cili e pati rrugëzgjatjen e saj gati 12 muaj. Në fillim doja të prezantohesha si fitues i programit Bota e Ndryshimit të Fondacionit Vodafone Albania, i cili më dha mundësinë mua që të realizoja këtë projekt për të ndryshuar mentalitetin e shoqërisë shqiptare mbi këta persona. Qëllimi i projektit ishte të nxjerrë aftësitë e këtyre personave që kanë me anë të materialit për shprehur anën e tyre shpirtërore. Dhe mendoj që për aq disa që ndroi hapur, pati frekuentimin e dur dhe interesin e shoqërisë shqiptare për të parë këto lloj punimesh.
ishte vështirë të punoje me këtë kategori personash. Më tregu pak për kontaktet e para, për mënyrën se si vendosi që të punonin së bashku për hapjen e kësaj ekspozite. Pavarësisht se ka edhe sigurisht, siç përmendëm, dhe Fondacioni Vodafone Albania apo të tjera struktura të cilat e kanë mbështetur, por që kontakti juaj me këta persona? Kontakti i parë me këta persona ishte në Holland. Unë kam studiuar atje, kam jetuar atje prej 19 vjetësh dhe kam punuar me këta persona në organizate të ndryshme. Me persona me aftësi të kufizuar fizike, ashtu dhe mendore. Dhe provojë që krijova unë atje, më ndihmoi që të, kur të kthehesha në Shqipëri, të krijoj një lloj vizioni që këta persona, ose të konsideroj këta persona si persona të me aftësi të ndryshe pra pjesa shoqërore, pjesa shpirtërore e shoqërisë. Duke pasur parasysh këtë lloj vizioni, unë jam munduar që t'ia transmetoj shoqërisë shqiptare dëshirën dhe mundësit që ta kanë për të shprehur realitetin e tyre në art. Cilat ishin disa nga pikturat që mbizotronin, pra cila ishte bota e këtyre personave? Unë jam munduar gjithmonë që të stimuloj në mënyrë pozitive interpretimin e realitetit që ta kanë. Unë kam punuar me një lloj programi, duke filluar që nga ana figurative, që nga interpretimi i realitetit, që nga ana shpirtërore, si dhe në përzierjen e ngjyrave dhe në fantazitë e tyre me anë të materialeve. Kjo punë më ka bërë mua që të zhvillojmë edhe më tepër, pra jo vetëm nga ana figurative me anë të penelit dhe bojrave, por edhe me anë të baltës, që ishte një proces jashtëzakonisht i madh, i gjatë, dhe për këtë ka luajtur një rol të rëndësishëm edhe familjarët, të cilët kanë marrë një pjesë vullnetare interaktive në këtë program. Punimi ose piktura që të kanë mbetur më tepër në mendje? Oh, janë shumë. Dhe vështirë për të realizuar në të njëjtën kohë. Janë shumë. Vetëm se unë doja të theksoja që vazhdueshmëria e këtij projekti për mua është më e rëndësishme, pra krijimi një biznesi social me përgatitjen dhe trenimin specifik të disa personave të cilën kishin mundësi që të përfitonin dhe të merrnin dhe të krijonin një vazhdueshmëri të këtij projekti. Por se ka nevojë këta persona? Ju e thatë në fjalinë e fundit që ka nevojë për vjushmëri, jo, të projekteve të kësaj natyre. Tjetër për çfarë kishin nevojë, qoftë për të mbështetur në jetën e tyre sociale, por në anën tjetër edhe pse janë ato krijuese në rast se ka talente të tilla. Ju keni arritur të punoni gjatë me ata dhe kështu që besoj keni të qartë se çfarë ata kanë nevojë realisht për të integruar siç duhet në shoqëri apo në art. Po, faleminderit. Unë doja të theksoja që vazhdueshmëria e projektit për mua është pjesa më e rëndësishme, për arsye sepse këta persona nuk është se janë në moshë të vogël. Mbase zhvillimi i tyre është i tillë, por kjo të bën që stimulimi për të realizuar diçka ta bën edhe më thjesht punën. Unë kam vënë re që këta persona kanë jashtëzakonisht dëshirë për të treguar shoqërisht që këta punojnë, ta bëjnë diçka. Dhe duhet jemi ne të aftë që t'i japim ato mundësi këtyre që të shprehin vetveten. Dhe gjetja ime ose mënyra ime e vazhdueshmërisë është me anë të një biznesi social i cili do të konsistojë më tepër në trenimin specifik të organizatave të ndryshme. Unë harrova të them në fillim për të programit që projekti im ushtri në 9 organizata të ndryshme në fillim në 6 qytete të ndryshme të Shqipërisë dhe me kalimin e kohës mbas ekspozitës që u bën në janar, në maj, filloi të zgjerohej jo vetëm interesi, por dhe mundësitë që këta persona kishin. Dhe duke parë dëshirën e tyre, më lindi ideja për vazhdueshmërinë e kësaj. Dhe ideja ime është të jap në mënyrë specifike në qytete të ndryshme për ndihmën e pranisë turistike të vendit tonë, sidomos dhe pranisë së këtyre personave në shoqërinë tonë në anë të punimeve të tyre. Interesi në ekspozitë ishte ajo që ju prisnit, ishte më shumë sa ajo që ju prisnit, apo është gënjet? Unë faktikisht fal ndihmës që më dha dhe Fondacioni Vodafone Albania me kontaktet e tyre që kishin, ekspozita i arriti qëllimit. Unë biles u befasova nga komunikimi ose nga mirëseardhja e Akademisë së Arteve, Akademisë Filmit dhe Liceut Artistik, të cilët treguan interesin e tyre direkt për të treguar pjesën artistike që këta persona kanë dhe interesin e tyre për të ndihmuar personat në nevojë ose personat në aftësi të kufizuar. Dhe kjo më bëri dhe më entuziast dhe më të fortë për të vazhduar rrugën time që kam nisur.
Sa kishim punuar, sa gjatë, me sa emocione kishim punuar për realizimin e një pikture, duke qenë se përfshinin edhe punën ose aktivizimin e familjarëve të tjerë të familjes. Punimet faktikisht janë të ndryshme. Unë kam ecur me një lloj programi i cili është fillon me njohjen e ngjyrave, njohjen e materialeve, se si mund të shprehen ato më kollaj, po arritjet më të mëdha janë në janë të organizatës Ndihmoni Jetën, e cila ka qenë organizata mbështetëse në këtë projekt, i cili më bëri mua dhe më entuziast në punën time. Pra duke treguar punimet e Baltës që ata kanë treguar që kanë pasur përsëritjet e tyre, sidomos në perceptimin e dydimensionales, tridimensionales. Gjë që unë mësova nga ata që ata nuk e përdorin dot baltën në fillim, kështu që mundesh të merr plastelinën. Dhe si shkak të llojit të materialit, të forcisë apo për shkak të llojit të materialit dhe karaktereve të tyre, për shembull nëse me anë të plastelinës ju e mban vazhdimisht në dorë atë fillon të zbutet dhe ngrohet, kurse balta fillon dhe humb atë elasticitetin. Gjë që këta persona kur i dhash detyrat e para të shtëpisë, ata filluan të bënin rolin tim që unë kisha në klasë, kisha edhe ata ta kishin në shtëpi, pra morën ata ato frenat e drejtimit të organizimit dhe të sqarimit të materialit, gjë që më bëri më entuziast. Dhe duke parë dhe interes, në fillim familjarët ishin skeptik, çështë më presoi që po na jep detyra shtëpie, pse ne e mbarojmë detyrën deri këtu. Por me kalimin e kohës e ndjen veten aq komfortabël saqë ishin prindrit ata që kërkonin baltën, thoshin thoj profesor Xhikut që na sjelli baltën, se balta mbaroi. Gjë që më bënte dhe më entuziast në punën time, por unë duhet të theksoj që çdo punim që ata kanë është një punim i punuar me një ndjenjë shpirtërore që çdo material dhe çdo strukturë mbart atë historinë që ata në vetvete përjetojnë. Dhe kjo më bën të mua që në punimet e ardhshme çdo punim do jetë shoqëruar me një lloj legjende, me një lloj historie, pse e ka bër, kush e ka bër. Do diçka që tjetër shkruar që edhe të ketë diçka të dokumentuar mbi personin që ka punuar për këtë punim apo për këtë pikturë. E nëse personat me aftësi të kufizuar ose me aftësi ndryshe siç preferojmë ne të quajmë në jetën e përditshme vazhdojnë të ndjejnë diskriminimin në art, të përjetohet të njëjtë gjë? Jo. Arti është mënyra që ata shpërthejnë. Arti është mënyra që ata e ndjejnë veten më të lumtur dhe më të mirë se kur. Un kam disa artista që janë për tu përmendur. Për shembull është Luli që është nga Fushkruja, është Loni që është nga qendra Ndihmoni Jetën, është Gzimi, është Rudi. Janë kush e di se sa. Un biles i kam kushtuar dhe një film gat 11 minuta një personi i cili është në karrocë. Dhe ai po ta shikosh mënyrën se si ai pikturon në këmbë, është diçka që ai është si puna e saj pikturës Ulrima, cilën ai thotë që unë di të bëj, unë jam këtu dhe unë jam pjesë e kësaj shoqërie. Prandaj unë i kam vënë një vend të posaçëm në ekspozitën që mori pjesë në galerinë e artit figurative. Pra ata ndjen veten më të lirë dhe më të mirë se kur me anë të artit. Dhe duke e dëgjuar, uroj realisht që të keni vjushmëri, punë, përkushtim, por në anën tjetër edhe mbështetje, sepse realizimet të tilla duan jo vetëm kohë, por edhe mbështetje në tërë kuptimet e saj. Dhe pse jo, sepse është një nga nismat më të mira për reintegrimin e këtyre personave. Shumë faleminderit dhe unë doja t'i bëja thirrje të gjithë donatorëve ose organizatave të tjera që ti shikojnë këta persona jo si persona me aftësi kufizuar, por si persona me aftësi ndryshe dhe jemi ne ata që bëjmë ndryshimin. Faleminderit. Faleminderit juve. Endela dhe Besi dëgjuam në këtë pjesë, pra si në rastin konkret zoti Domi nëpërmjet sigurisht fondacioneve të ndryshme, organizatave, por mbi të gjitha mbi përkushtimin e tij për të realizuar atë ekspozitë e cila ka qenë hapur për ditë me radhë në Galerinë Kombëtare të Arteve për të ekspozuar piktura dhe punime të personave me aftësi ndryshe. Po Manjola, të falenderojmë shumë dhe në fakt ka qenë një ekspozitë shumë interesante sepse kur shikojmë që kemi fëmijë me aftësi të veçanta dhe bëjmë punime kaq të bukura, ngelet që vetëm ne ti ekspozojmë, ti falenderojmë të gjithë ata që merren me këtë punë dhe që i ndihmojnë sepse në një farë mënyre i bëjmë që të shprehin talentin e tyre. Sigurisht. Edhe aq më tepër prandaj është edhe pyetja që ndihen të diskriminuar të paktën në art, siç më shpjegoi dhe zoti Domi, absolutisht nuk ndihen të diskriminuar, përkundrazi, punimet e tyre janë vërtet të mbreslënse.
Shumë faleminderit shumë Manu. Ditën e mbarë. Ditën e mbarë dhe juve. Okej, okay. Ne jemi në fund në fakt transmetimit. Ora është 8:40 ca minuta. E 10. Shpatëm ore. Si e? Bërë nga Saranda? E 10, jo, mua do të jem nga Gjirokastra. Nga Gjirokastra. Sa shef kam tisha nga Gjirokastra. Sa do lidhje mace kur të haje. Po sjam. Kjo është problemi. Mirë. Të shkojmë në fund të programit, sinqerisht lajmi i Ismailit që tërhiqet nga gara. Nga gara. Ai ka titujt, i ka fituar. A kupton? Po, që tërhiqet nga garimi, nuk do të ketë më ndeshje, paktën për titull kampion botës, se ndoshta ndeshje mëjësore apo në një mënyrë apo tjetër mund të realizohen, po ndeshje për titull nuk e di. Është një lajm i cili me sa shoh dhe në Facebook njerëzit e komentojnë shumë, mbë qefi në fakt që janë duke na ndjekur, po që edhe këtë lajm e ka dhënë nëpërmjet emisionit ton. Po ashtu juve keni patur mundësi me titra ta ndiqni edhe për gjithë të tjerët që besoj është një lajm i hedhur. Çfarë është e vërtetë? Po lajmi i bukur ishte ai që tha Antela. Unë shikoj gjithmonë anën pozitive, shikoj gjithmonë anën pozitive. Në fakt ne sot kemi qëndruar së bashku me ju nga ora 6 deri në orën 9:10 që do të jemi pas pak. Kemi patur disa tema të ndryshme në fakt. Kemi folur për muzikë dhe për punë vullnetare, edhe tek muzika të rinj që shkojnë nëpër shkolla dhe bëjnë në mënyrë vullnetare muzikën e gjithë atyre këngëve ose recitimeve që do të bëjnë fëmijët e vegjël. Pastaj kemi patur në studio zot Ismailin. Po, siç e thej, që besi shikon atë lajmin e keq, por unë shikoj gjithmonë lajmin e mirë dhe në fund të kemi folur, po. Domthon vjen keq që të vinë të ti japim neve lajme të këqija. Kupton? Duhet të jepshin, po i dham të dyja faktikisht. Ishte lajmi i mirë dhe lajmi i keq. Besoj se peshon më shumë mirë, kam përshtypjen. Gjithsesi, është më mirë sepse të largosh shumë fëmijë nga veset. Është shumë e vërtetë. Edhe të rinë të futesh në rrugën e sportit ose të artit, është shumë e bukur edhe shumë pak njerëz janë që pranojnë në mënyrë vullnetare ta bëjnë këtë gjë. Gjithsesi, unë besoj se sot ja kemi dalë mirë me misionet tona. Së bashku me ju, për gjithë ata të cilët na kanë ndjekur shumë herë dhe transmetim, dua t'i çoj një falënderim shumë të veçantë si nga unë, ashtu nga Antela, po edhe nga Eni, i cili është me ne në radio që prej telefonatave, po ashtu edhe nga regjia. Duke i falendëruar sepse vërtet do të doni të kuptoni që është pak e lodhshme të çohësh të erësh, por ka një motiv shumë të madh që është ajo që në fakt neve transmetojmë çdo ditë në emision, për përcjell patjetër figura shumë të rëndësishme, po nga ana tjetër edhe për të argëtuar njerëz në mëngjes. Besoj se ti falësh dikujt mëngjesin e lumtur, i ke falur një ditë të lumtur, kështu që shpresojmë që të ishte kështu këtë ditë sot, sidomos me ato notat e muzikës së gjithçka që kemi transmetuar. Një fillim i mbar për të gjithë javën, por edhe për ditën. Mhm. Ai no do doja edhe pak muzikë kështu ritmike, son vdes për këtë popullor, se çka kjo mos çka. E ka aromën e dasmës në hundë ka. Po, dikush do martohet. Se o me qira fjalë, po, gentën e përshëndesin pak. A po. Për fejesën, edhe të gjitha ata që fejohen se sa bukur është fejohesh me rast të festash. Shumë e bukur. Festa ka, fejesa ka, si gjithat mirë, domo vetëm lekë kesh. Me pak fjalë. Ju përshëndesim, një përqafim të madh të gjithëve, duke ju falendëruar. Në vazhdimsi do të keni ora live. Kam përshtypjen do të jetë Patrik Sadika. Përshëndesim. Përshëndesim, kam përshtypjen se po dhe do të mundi që të përcjell tek ju për orë të tëra shumë informacione mbi gjithçka që ndodh sot në vend, sepse është e hënë, e imagjinoni pak se çfarë bëhet ditën e hënë. Megjithatë që jemi në pritje të buxhetit, edhe është një javë decisive, kështu që në pritje sipër jemi, në pritje sipër. Ditë sa më të mbarë ju uroj, me javë të lumtur. Takojmë përsëri nesër në orën 6.